Përshëndetje, koleg. Ndjes për vonesën e mbledhjes Komisionit Ligjeve për ditën e sotme, pasi konferenca e kryetarëve zgjati më shumë se sa çfarë ishte planifikuar. Fillojmë mbledhjen e Komisionit Ligjeve për ditën e sotme. Kuorumi është prezent për të vazhduar me rendin e ditës. Edhe në mbledhjen e sotme do të vazhdojmë me një nga funksionet e rëndësishme që ka Komisioni Ligjeve dhe Kuvendi i Shqipërisë, ai i kontrollit dhe i mbikëqyrjes parlamentare. Sot kemi 2 seanca dëgjimore me 2 organe të rëndësishme të sistemit të drejtësisë. Kemi seancë dëgjimore me Këshillin e Lartë Gjyqësor për të raportuar mbi veprimtarinë e këtij institucioni për vitin 2019. Komisioni ynë është komision përgjegjës, relator do të jetë kolegu Adnor Shameti. Kemi prezent sot në këtë mbledhje të komisionit nga Këshilli i Lartë Gjyqësor zonjën Naureda Llagami, kryetare e Këshillit Lartë Gjyqësor dhe njëkohësisht kryetare e Komisionit Planifikimit Strategjik, Administrimit dhe Buxhetit. Zonja Llagami, mirë se keni ardhur në Komisionin e Ligjeve sot. Së bashku me kryetaren e Këshillit Lartë Gjyqësor kemi në mbledhje dhe në linjë zotin Maksim Qoku, zëvendës kryetari i Këshillit Lartë Gjyqësor, zotin Ilir Toska, kryetari i Komisionit Zhvillimit Karrierës, zonjën Brikena Ukpera, kryetare e Komisionit Vlerësimit të Etikës dhe Veprimtarisë Profesionale, dhe zotin Medi Bici, kryetari i Komisionit Disiplinës. Ju uroj mirëseardhjen në komision edhe antarëve të tjerë të Këshillit Lartë Gjyqësor. Zonja Llagami, përpara se të fillojmë, besoj ju e dini që raportimi juaj në Komisionin e Ligjeve sipas rregullores është 20 minuta. Kolegët e mi të komisionit e kanë marrë raportin e detajuar të Këshillit Lartë Gjyqësor mbi veprimtarinë e këtij këshilli për vitin 2019. Po ashtu në dispozicion të kolegëve është edhe një raport i shërbimit të monitorimit të institucioneve të pavarura në Kuvendin e Shqipërisë mbi veprimtarinë e këtij këshilli. Ndaj do t'ju lutesha të respektoni kohën me qëllim që t'ju japim mundësinë kolegëve të mi deputet për pyetje dhe diskutime në lidhje me veprimtarinë e këtij institucioni të rëndësishëm të sistemit drejtësisë. Fjala është për ju, zonja Llagami. Faleminderit, zoti kryetar. I nderuar zoti kryetar, të nderuar antar të Komisionit Ligjeve, kam kënaqësinë të jem sot para jush dhe në emër të Këshillit Lartë Gjyqësor të prezantoj veprimtarinë e këtij institucioni gjatë vitit të parë të konstituimit, si dhe gjendjen e sistemit gjyqësor bazuar në të dhënat cilësore dhe sasiore të raportuar nga vetë gjykata. Si parantezë, duke mbajtur në konsiderat që Këshilli i Lartë Gjyqësor, u themeluar si organ i pavarur kushtetues i qeverisë gjyqësorit, i lindi fillimisht nevoja të normonte veprimtarinë e tij, e cila do të jepte më pas lishmëri të gjithë vendimarrjeve të tij. Gjithashtu, ndonse krijimi formalisht i KLG-s ndodhi në dhjetor të 2018-s, burimet financiare, njerëzore dhe infrastrukturore ende dhe pas një viti mbeten pengesë për funksionimin me kapacitet të plotë të këshillit. Sjell në vëmendjen tuaj që buxheti për këshillin u alokua 7 muaj më vonë se konstituimi i tij, vetëm në korrik të 2019-s, ndërsa plotësimi i burimeve njerëzore është realizuar deri tani me 20% për shkak se rekrutimi i stafit të ri për KLG-n është i kushtëzuar dhe nga infrastruktura e papërshtatshme. Duke mbajtur në konsiderat detyrimin ligjor për të raportuar përpara jush, unë po ju prezantoj një përmbledhje shumë të shkurtër lidhur me veprimtarinë e këshillit dhe gjendjen aktuale të sistemit. Dëshiroj t'ju informoj që Këshilli i Lartë Gjyqësor gjatë vitit të kaluar ka zhvilluar 57 mbledhje plenare dhe ka miratuar 315 vendime, prej të cilave 286 të iniciuar me nismën e 4 komisioneve të përhershme dhe 29 janë vendimarrje të komisioneve të përkohshme. Nga këto vendimarrje, 12 prej tyre janë akte të mirëfillta nënligjore, të cilat janë publikuar në Fletoren Zyrtare të Republikës Shqipërisë. Ndërkohë, 46 të tjera janë akte kolektive dhe akte rregullatore të brendshme. Më lejoni të evidentoj ngarkesën e punës për secilin komision. Komisioni i Planifikimit Strategjik, Administrimit dhe Buxhetit ka hartuar dhe miratuar gjatë vitit kaluar rreth 24 akte nënligjore. Komisioni i Zhvillimit Karrierës ka hartuar dhe miratuar rreth 226 akte nënligjore. Komisioni i
Komisioni i vlerësimit të etikës dhe veprimtarisë profesionale ka miratuar dhe hartuar 35 akte nënligjore. Komisioni i disiplinës. Ju rikujtoj që veprimtaria e këtij komisioni ka qenë e kushtëzuar nga dy faktorë. Së pari nga konstituimi me vonesë si inspektorit lartë të drejtësisë, si dhe vonesa në plotësimin e kuadrit ligjor në fuqi për sa i përket dispozitave që rregullojnë shkeljet disiplinore. Por nga ana tjetër, ky komision ka filluar hartimin e rregullores për dhënien e masave disiplinore. Për trajtuar çështje të veçanta, të cilat kërkonin një fleksibilitet vendimarrje dhe shpejtësi veprimi, Këshilli ka krijuar 6 komisione të përkohshme, të cilat janë të lidhura me procese ad hoc, të ndërmarra në kuadër të adresimit të problematikave me të cilat është përballur sistemi gjyqësor. Më lejoni t'ju prezantoj Komisioni për vlerësimin etik dhe profesional në kuadër të procesit të rivlerësimit kalimtar gjyqtarëve, Komisioni i verifikimit plotësimit dhe kriterëve për kandidat, për këshilltar dhe ndihmës ligjor që pranohen për të ndjekur programin e formimit fillestar pranë shkollës magjistraturës, Komisioni për shqyrtimin e ankimeve kundër vendimeve të Kryeinspektorit të ish Këshillit Lart Drejtësisë për arkivimin e ankesave ose pushimin e hetimit ndaj një gjyqtari, trajtuar për rreth 181 kërkesa. Komisioni për vlerësimin e statusit individual dhe karrierës së inspektorëve të ish Këshillit Lart të Drejtësisë, Komisioni për hartimin e një plan veprimesh lidhur me reduktimin e çështjeve të prapambetura dhe rritjen e efikasitetit në gjykatën e lartë, Komisioni për hartimin e rregullores së brendshme të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Këshilli i Lartë Gjyqësor me krijimin e tij u përball me disa çështje madhore me ndjeshmëri të lartë për sistemin gjyqësor, por edhe për opinionin publik. Reagimin ndaj të cilave kërkonte përveç shpejtësisë, maturim, profesionalizëm për dhe vizion të lartë. Çështja e parë prioritare që cili u përball ishte prioritizimi i objektivat të tij. Këshilli ishte i vetëdijshëm që nuk mund t'i përmbushte plotësisht të gjithë pritshmëritë e opinionit publik në vetëm një vit të funksionimit të tij. Ndaj, në funksion të orientimit strategjik, me qëllim garantimin e mbarvajtjes së sistemit gjyqësor me datë 19 korrik 2019, Këshilli miratoi planin e tij të parë strategjik, duke përcaktuar pritshmëritë, prioritizuar synimet dhe disiplinuar veprimet dhe masat e nevojshme me qëllim zbatimin e reformës në drejtësi. Ky plan i miratuar shoqërohet me një plan veprimi në të cilën synimet zbërthehen në objektiva operacional, aktivitete konkrete, duke përcaktuar qartësisht njësitë zbatuese, faturën financiare dhe indikator matës cilësor dhe sasior për vlerësimin e rezultateve në një hark kohor të përcaktuar. Plani strategjik i miratuar i është nështruar një procesi monitorimi periodik nga strukturat përgjegjëse të ngritur nga Këshilli për këtë qëllim dhe për vitin 2019 Këshilli i Lartë Gjyqësor ka miratuar raportin e parë të monitorimit për zbatimin e planit të veprimit strategjik, ku shkalla e realizimit rezulton të jetë mbi 60% të tij. Çështja e dytë, e cila lidhet që është një çështje tjetër prioritare me të cilën Këshilli ka reaguar, është çështja që lidhet me procesin e rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve. Për t'i ardhur në ndihmë organeve të vettingut në kuadër të përshpejtimit të këtij procesi, Këshilli, bazuar dhe në detyrimet e ligjore, që në fillimet e krijimit të tij me 22 janar 2019 ka krijuar Komisionin e përkohshëm për vlerësimin etik dhe profesional në kuadër të procesit të rivlerësimit kalimtar gjyqtarëve. Ky komision përbëhet nga 5 antar, nga të cilët 3 gjyqtar dhe 2 jo gjyqtar. Pranë Këshillit janë depozituar rreth 466 praktika dokumentare, dokumentacione dhe formular të subjekteve të rivlerësimit. Për këtë qëllim janë zhvilluar brenda vitit që shkoi 104 shorte për përzgjedhjen e 5 dosjeve dhe janë kërkuar në total 520 dosje gjyqësore të gjithë gjykatave respektive. Janë depozituar pranë KPK-s gjithsej 99 raporte të analizimit të aftësive profesionale, të shoqëruar me 495 dosje gjyqësore për 99 subjekt të rivlerësimit kalimtar, e cila përbën dhe 1/5 e totalit subjekteve. Ndërkohë në total, që nga fillimi i procesit të rivlerësimit janë dorësuar pranë KPK-s 220 raporte të analizimit të aftësive profesionale dhe kjo përbën pothuajse 50% të gjithë subjekteve që kanë paraqitur formularin e rivlerësimit pranë ish Këshillit të Lartë Drejtësisë. Konstatohet se procesi i vlerësimit kalimtar ka pasur një impakt shumë të ndjeshëm në gjykatat e vendit, kur janë shkarkuar 46 gjyqtar. Me qëllimin e lehtësimin e efekteve të krijuar nga mungesa e burimeve njerëzore në sistemin, Këshilli ka aplikuar një qasje proaktive duke marrë një set masash emergjente, ku theksoi emërimin dhe caktimin në detyrë të
në total të 25 magjistratëve për vitin 2019. Caktimin e gjyqtarëve në një gjykatë të ndryshme nga ajo ku ushtrojnë funksionin në mënyrë të përhershme. Më lejoni t'ju them që gjatë vitit 2019 Këshilli ka shqyrtuar në total 845 kërkesa për caktimin e gjyqtarit në përgjigje të cilave ka caktuar 1209 gjyqtar për gjykimin e çështjeve gjyqësore të veçanta në gjykata të ndryshme nga ato ku ushtrojnë funksionin në mënyrë të përhershme. Gjithashtu, Këshilli ka mundësuar të bëj funksionale skemën e delegimit të gjyqtarëve që në fillim të vitit 2020, por KLG-ja që në fillim të vitit 2019, vetëm në fillim të vitit 2020, KLG-ja pranoi kërkesën dhe komandoi një gjyqtar për të gjykuar pranë gjykatës së apelit Korç për periudhën pothuajse 7 mujore. Gjithashtu Këshilli ka ndërmarrë transferimin e gjyqtarëve. Gjatë periudhës së raportimit janë transferuar përkohësisht me pëlqim 5 magjistratë në gjykata të ndryshme, ndërkohë që në total numri i gjyqtarëve të transferuar aktualisht është 12. Një nga masat e tjera që kemi reaguar për shkak të situatës krijuar është zgjedhja e zëvendës kryetarëve të gjykatave. Ju jeni në dieni që një pjesë e kryetarëve të gjykatave janë nështruar vettingun dhe janë shkarkuar dhe me këtë qëllim për të vazhduar funksionalitetin e gjykatave në nivelin drejtues, nga ana e Këshillit janë marrë masat për të hartuar rregulloren dhe për të përzgjedhur zëvendës kryetarët e gjykatave. Kështu janë zgjedhur nga 36 zëvendës kryetar nga 37 gjykata në vend. Me qëllim për zgjedhjen dhe emërimin e kandidatëve më profesionistë dhe me integritet të lartë në sistemin gjyqësor, KLG-ja ka kryer brenda një viti një volum të lartë pune, duke verifikuar 76 kandidat. Verifikimi do të thotë verifikimi pasurisë dhe i figurës, i bërë për 28 kandidat që aplikuan në formimin fillestar në shkollën e magjistraturës në vitin 2019. 25 kandidat që përfunduan studimet në këtë shkollë gjatë vitit 2018 dhe 2019, si dhe 23 kandidat që aplikuan për antar në gjykatën e lartë nga radhët e juristëve të spikatur. Një tjetër çështje mjaft e rëndësishme me të cilën u ballafaqua KLG-ja ishte hartimi i hartës së re gjyqësore. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka parashikuar si prioritet punës tindër të tjera vlerësimin dhe riorganizimin e gjykatave dhe të kompetencave të tyre toksore. Për këtë qëllim, bazuar në urdhrin numër 78 që në shkurt të 2019 në cilësinë e kryetares ka ngritur një grup pune ndërinstitucional i drejtuar nga zëvendës kryetari i KLG-s. Ky grup pune përbëhet nga disa anëtarë të KLG-s, gjyqtarë dhe kryetar gjykatash, si dhe përfaqësues nga institucion dhe organizata rajonale ndërkombëtare. Gjatë veprimtarisë së këtij grupi pune është vlerësuar gjendja aktuale e sistemit, volumin e çështjeve në gjykatat, çështjet e mbartura, gjithashtu ka marrë në konsiderat dhe disa studime ndërkombëtare në këtë drejtim, rekomandimet dhe modelet më të mira të vendeve evropiane. Ky grup pune ka zhvilluar 7 mbledhje, të cilat përkojnë me periudhën nga shkurti 2019 deri në janar në 2020. Në kuadër të hartimit të hartës së re gjyqësore janë organizuar gjithashtu takime intensive në disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë, si Shkodër, Vlorë, Përmet, Gjirokastër dhe Elbasan. Vlen për t'u theksuar dhe pjesëmarrja e partnerëve ndërkombëtar, kontributi të cilit ka qenë shumë i rëndësishëm. Nga ana tjetër, grupi punës ka ndjekur një metodologji të caktuar që në fillimet e punës së tij. Dhe më konkretisht, kjo metodologji konsiston në studimin e 3 çështjeve të rëndësishme, siç janë popullsia, ngarkesa e çështjeve për secilin gjyqtar dhe numri i çështjeve të reja në gjykatë. Një faktor tjetër i rëndësishëm dhe i marr parasysh në vazhdimsi është edhe largësia midis qyteteve dhe gjykatave, duke i dhënë kështu një rëndësi parsorë garantimit të aksesit në drejtësi të qytetarëve, si dhe reduktimin e kostove, rritjen e cilësisë dhe performancës në dhënien e shërbimeve. Në përcaktimin e kësaj harte të re gjyqësore janë ndjekur 4 hapa thelbësor, më konkretisht vlerësimi i hartës ekzistuese dhe treguesve të gjykatave ekzistuese, përcaktimi i objektivave dhe kritereve, përcaktimi dhe marrja e të dhënave, përcaktimi i hartës së re gjyqësore. Si rrjedhoi kësaj metodologjie, parime, objektiva dhe kritere, grupi i punës ka ngritur disa projeksione, duke përdorur si bazë të dhënat statistike të nxjerra nga gjykata. Të dhëna mbi të cilat janë kryer dhe projeksionet ishin ato të 3 viteve, mbi të cilat janë kryer projeksionet ishin ato mbi 3 vitet e fundit. Gjithashtu, një tjetër e dhënë e marrë në konsiderat ishte mesatarja e ngarkesës së gjykatave në 3 vitet e fundit, bashkëlidhur dhe me ngarkesën për çdo gjyqtar, e cila solli dhe përcaktimin e një norme standarde të përgjithshme, që sipas llogaritjeve do të jetë 260 çështje për gjyqtar. Në mbledhjen e fundit, të mbajtur me datë 17 janar të
të vitit 2020 u miratua dhe varianti i fundit për hartën e re gjyqësore, i cili u dakordsuar nga të gjithë pjesëmarrësit në këtë mbledhje. Ky variant është në përpunim e sipër nga grupi i punës për të arritur në një vendimarrje përfundimtare që do t'i propozohet KLG-s. Si përfundim vlen të theksohet se puna e këtij grupi pune ka ndeshur një mori problematika që lidhen kryesisht me mbledhjen e statistikave dhe sidomos me mos rakordimin e atyre midis të dhënave të ardhura nga gjykata me të dhënat e marrë nga Ministria e Drejtësisë. Një tjetër vështirësi e hasur ka qenë përbërja heterogjene e grupit punës, i cili ishte i përbërë nga antar me disa institucione dhe organizata rajonale dhe ndërkombëtare. Por edhe organizimi i takimeve ka marrë më shumë kohë. Aktualisht grupi punës punon intensivisht për të përfunduar raportin analitik në lidhje me hartimin e ratës së re gjyqësore dhe është e pritshme që të përfundojë shumë shpejt. Çështja tjetër shumë prioritare me të cilën Këshilli ka pas të bëjë ka qenë rifunksionalizimi i gjykatës së lartë, e cila duke mbajtur parasysh efektet e procesit të vlerësimit kalimtar në gjykatën e lartë, ku ushtronte detyrën vetëm një nga 19 antar dhe njëkohësisht rritjes së progresive të stokut të çështjeve të mbarta në këtë gjykatë, ku për vitin 2019 numri i dosjeve në pritje për të gjykuar raportohet të jetë 34.311 ose 5.654 çështje më shumë se viti i shkuar. Këshilli ka intensifikuar përpjekjet në dy drejtime kryesore. Së pari, në hartimin dhe miratimin e akteve në ligjore të nevojshme për plotësimin e trupës gjyqësore të kësaj gjykate përpara hapjes së vendeve vakante. Së dyti, në hartimin e një plan masash për reduktimin e stokut të çështjeve të prapambetura. Në funksion të plotësimit të vendeve vakante në gjykatën e lartë, KLG-ja ka miratuar një paketë të rëndësishme të akteve në ligjore, ku mund të përmendim vendimin për procedurën e verifikimit dhe kushtet kritere ligjore për rekrutimin e kandidatëve për gjyqtar për zhvillimin e karrierës së gjyqtarëve dhe për emërimin e gjyqtarëve të gjykatës së lartë, rregullat plotësuese të vlerësimit të gjyqtarëve, metodologjia e pikëzimit me qëllim përcaktimin e nivelit vlerësimit të gjyqtarëve, kriteret e vlerësimit, pikëzimit dhe renditjen të kandidatëve jo gjyqtar mbi procedurën e përzgjedhjes për emërim në gjykatën e lartë, metodologjinë për vlerësimin dhe pikëzimin e kandidatëve jo gjyqtar për gjykatën e lartë dhe kriteret dhe procedurat e ngritjes në detyrë të gjyqtarëve. Si rrjedhoi, KLG-ja plotësoi tërësisht kuadrin ligjor, në zbatim të cilit u mundësuan hapjet e procedurave për ngritje në detyrë të gjyqtarëve për çdo pozicion të lirë ose që pritet të bëhej i lirë në gjykatën e lartë. Procesi i emërimit të gjyqtarëve në gjykatën e lartë nga radhët e juristëve të spikatur. Më lejoni t'ju informoj se KLG-ja duke patur parasysh raportin kushtetues të përbërjes së kësaj gjykate, nëpërmjet vendimeve numër 108, 109, 110 të 2019-s, përcaktoi se numri 4 i gjyqtarëve në gjykatën e lartë mund të përzgjidheshin mes juristëve të spikatur. Duke përcaktuar këtë, Këshilli përcaktoi në të njëjtën kohë edhe numrin e gjyqtarëve që mund të përzgjidheshin nga radhët e gjyqtarëve. Konkretisht, Këshilli ka përcaktuar 15 antar gjyqtar nga 19, që është aktualisht numri i antarëve të gjykatës së lartë. Pavarësisht numri i përgjithshëm i gjyqtarëve të gjykatës lartë mbetet ende ligjërisht në fuqi, përsa kohë që KLG-ja nuk ka marrë një vendim për numrin e gjyqtarëve për çdo gjykatë, kushtetuar nga miratimi i hartës gjyqësore. Rrjedhimisht, KLG-ja gjatë vitit 2019 ka nisur procedurat për plotësimin e vendeve vakante, duke shpallur 4 pozicione për 4 vende në gjykatën e lartë nga radhët e juristëve të spikatur dhe ka realizuar procedurën e verifikimeve të kushteve dhe kritereve ligjore për 22 nga 23 kandidat aplikant, nga ku rezultoi se 3 kandidat u kualifikuan për në fazën tjetër, 19 kandidat u skualifikuan dhe u përjashtuan nga procedura e emërimit për shkak mos plotësimit të kushteve dhe një kandidat vijon ende procedurat e kualifikimit. Aktualisht, rezultatet e këtij procesit janë 3 gjyqtar të zgjedhur dhe emëruar me dekret presidenti, kur procesi zgjati 7 muaj nga hapja e vakancave deri në dekretimin nga ana e presidentit. Gjithashtu, vazhdon ende një procedurë për zgjedhje nga radhët e juristëve të spikatur, i cila është ende në proces vendimarrje nga KLG-ja. Në rastin e kualifikimit të kandidatit, ky proces mund të përfundojë me propozim me emërim brenda një afati 2 mujor. Në të kundërt, procesi rihapet sërish nga e para dhe mund të marrë prap një periudhë kohore 7 deri në 8 muaj. Procesi i emërimit të gjyqtarëve të gjykatës së lartë nga radhët e gjyqësorit, 15 gjyqtarët, më lejoni t'ju informoj se me datë 26 shkurt të 2020-s, Këshilli hapi procedurat për ngritjen në detyrë në gjykatën e lartë nga radhët e gjyqësorit për 6 pozicione të lira.
3 në fushën e së drejtës administrative dhe 3 në fushën e së drejtës civile. Në hapjen e këtyre procedurave, KLG-ja mbajti parasysh përgjegjësinë kushtetuese për të garantuar mbrojtjen e pushtetit gjyqësor, e cilat merret në konsiderat jo vetëm rifunksionalizimin e gjykatës lartë, por edhe moscënimin e funksionalitetit të gjykatave tjera. Frymën e ligjit që konsideron ripërtëritjen e përbërjes së gjykatës lartë rast pas rasti dhe jo tërësorët e saj, për sa kohë nuk kemi përpara ngritjes së saj rishtazi. Qëllimin e tij strategjik për rikthimin sa më parë të funksionalitetit të plotë të gjykatës lartë, gjë e cila mund të arrihet vetëm përmes ngritjes së gjyqtarëve, ndërvarësinë e procesit të ngritjes në detyrë nga procesi i rivlerësimit kalimtar dhe procesi i vlerësimit etik dhe profesional. Këshilli vlerësoi zbatimin e një skeme që merrte parasysh këto rrethana dhe përmes afateve të ndryshme të kandidimit për secilën nga 3 pozicionet në fushën e së drejtës administrative dhe asaj civile, mundëson dhe ofron më shumë kohë dhe mundësi për çdo gjyqtar që aspironte për të ngritur në detyrë dhe në një mënyrë të tillë të proceduari përveç se do të bënte më të zhdërvjellta procedurat e ngritjes në detyrë, do të mundsonte një menaxhim më të mirë të kohës, po edhe nga Komisioni përkatës. Nga ana tjetër, Këshilli ka gjykuar se hapja e menjëhershme e procedurave për të gjithë pozicionet e lira, si dhe vendosja e një afati të shkurtër kohor për kandidimin, mund të çonte në një numër të vogël kandidimesh, kufizuar vetëm tek ato gjyqtarë që kanë kaluar me sukses procesin e vlerësimit kalimtar, çka jo vetëm kufizonte mundësinë e përzgjedhjes së kandidaturave më të mira, por mund edhe të perceptohet edhe si një proces i paracaktuar. Në një numër të lartë kandidaturash, çka patjetër do të çonte edhe në bllokimin e procedurave të ngritjes në detyrë për një kohë të gjatë, pas do të kërkonte që për të gjithë kandidatët të përfundonte procesi i rivlerësimit kalimtar, sikundër edhe procesi i vlerësimit etik dhe profesional i tyre. Historia e procedurave të ngritjes në detyrë për këto pozicione të lira të shpallura u pezullua për shkak të pandemisë në 12 mars, por u rihapën me 22 prill. Aktualisht, nga 6 thirrjet e hapura janë mbyllur 4 prej tyre. Në 6 thirrjet e hapura janë mbyllur 4 prej tyre. Me datë 29/4/2020 kanë përfunduar afatet e kandidimit për 2 pozicionet e para të shpallura me vendimin 82 dhe vendimin 85, ku kanë aplikuar gjithsej 11 kandidat dhe më tej, me vendimin numër 151, Këshilli vendosi fillimin e procedurave të verifikimit të kushteve dhe kritereve ligjore të kandidimit për këto kandidat. Për sa i përket kritereve të pasurisë dhe figurës për ato kandidat të cilët nuk e kanë kaluar procesin e rivlerësimit kalimtar, Këshilli ka kërkuar trajtim me përparësi të këtyre procedurave të rivlerësimit nga ana e institucioneve të vetingut. Nga ana tjetër, Këshilli ka vijuar procedurat përkatëse për plotësimin e dokumentacionit, verifikimit nga ana e kandidatëve dhe është në pritjet e informacioneve dhe raportimeve për këto institucione shtetërore. Vlen të përmendet se për finalizimin me sukses të procedurave të ngritjes në detyrë në gjykatën e lartë është e domosdoshme krahas përfundimit me vendim të formës së prerë të procesit të vlerësimit dhe bërja e 2 vlerësimeve etike dhe profesionale të kandidatëve. Për fillimin dhe bërjen në kohë të këtyre vlerësimeve, Këshilli duhet të shprehet paraprakisht lidhur me verifikimin e 3 kritereve ligjore, ato të përvojës minimale, kriteret e disiplinës, papajtueshmërisë ambientale me përjashtim të kriterit të pasurisë dhe figurës. Dhe për këtë të fundit, procedura e verifikimit kërkon më tepër kohë. Aktualisht, Këshilli është në fazën e përpunimit të informacionit të grumbulluar për 3 kriteret e kandidimit dhe është e pritshme që në javët në vijim të shprehet në lidhje me plotësimin ose jo të kandidatëve të këtyre 3 kritereve. Në lidhur me 2 pozicionet të dyta, për të cilat është hapur procedura e ngritjes në detyrë në gjykatën e lartë me vendim numër 83/86/2020, kanë aplikuar 12 kandidatë. Për 2 pozicionet e treta të lira, për të cilët është hapur procedura e ngritjes në detyrë në gjykatën e lartë me vendime 84/87/2020, afati i kandidimit përfundon me datë 30/2020. Lidhur me hapjen e procedurave për ngritjen në detyrë të gjyqtarëve në gjykatën e lartë për pozicionin e fushës të së drejtës penale, Këshilli ka gjykuar që ato të hapeshin në një moment të dytë, kur praktikisht të kishte kandidat potencial për ngritje në detyrë, si dhe kur organizimi këtyre procedurave të mos sillte implikime të rënda në mbarvajtjen e sistemit gjyqësor, në mënyrë të veçantë të gjykatave të posaçme
për korrupsion dhe krimin e organizuar. Vlen të theksohet se zbatimi i mekanizmit të ngritjes në detyrë për pozicionet e lira në gjykatë të lartë kushtëzohet si nga shpejtësia dhe rezultatet e procesit të revlerësimit kalimtar të gjyqtarëve, ashtu edhe nga procesi i vlerësimit etik dhe profesional. Ndaj është e pritshme që këto procedura të zgjasin më tepër se afatet e parashikuar në ligj apo rregulloret e miratuar nga KLG-ja. Megjithatë, sipas ecurisë së deritanishme të këtij procesi, funksionaliteti i gjykatës së lartë është e pritshme të ndodhë brenda një viti. Masa të tjera për reduktimin e stokut të çështjeve të mbetur në gjykatën e lartë, sikurse ju informova, KLG-ja ka ngritur një komision të përkohshëm nga antarët e saj, të cilët kanë pasur si fokus veprimtarinë të tyre, reduktimin e stokut të çështjeve të prapambetura dhe është një mekanizëm i rëndësishëm përmes së cilës KLG-ja do të ndërhyjë me qëllim trajtimin e shpejtë të çështjeve. Ky grup pune ky komision i propozoi KLG-s një plan marrëdhënie i cili u konkretizua me miratimin e një memorandumi mirëkuptimi midis KLG-s dhe Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për Zhvillimin Ndërkombëtar, i cili vjen në ndihmë situatës së krijuar në atë gjykatë. Ndër kontributet më të rëndësishme që memorandumi ofron në zgjidhjen e situatës së krijuar në gjykatën e lartë është rekrutimi i një stafi mbështetës juristët, të cilët do të ndihmojnë administratën e kësaj gjykate për të trajtuar me shpejtësi çështjet e stokut të mbetura në këtë gjykatë. Krahas elementeve që ju thash lidhur me memorandumit, ky memorandum parashikon gjithashtu bërjen e një vlerësimeve buxhetore dhe financiare mbi modifikimin në sistemin ICMIS, e cila konsiderohet dhe thembra e akilit në sistemin aktual gjyqësor. Pra sa është përmendur më tepër, rezulton se funksionalizimi i gjykatës lartë dhe reduktimi i stokut të çështjeve në këtë gjykatë mbetet një nga prioritetet kryesore të Këshillit Lart Gjyqësor. Përrjedhoi KLG-ja ka ndërmarrë masa si për plotësimin e trupës gjyqësor me këtë gjykatë, duke hapur procedurat e rekrutimit, ashtu edhe përshtimin e burimeve njerëzore mbështetëse. Një çështje tjetër shumë prioritare dhe e ndjeshme për Këshillin e Lartë Gjyqësor ka qenë ngritja dhe funksionimi i gjykatave të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Një nisëm tjetër si kërkesë prioritare ishte ngritja e këtyre gjykatave, bazuar në ndryshimet kushtetuese, të cilat përcaktojnë konstituimin e gjykatave të posaçme për korrupsion dhe krimin e organizuar. KLG-ja në bashkëpunim të ngushtë me Këshillin e Lartë Prokurorisë deklaroi fillimin e funksionimit të këtyre gjykatave me 18 dhjetor 2019. Ky proces u shoqërua dhe me caktimin në mënyrë të përhershme të 5 gjyqtarëve dhe në mënyrë të përkohshme 13 gjyqtarëve, të cilët vinin nga gjykatat e krimeve të rënda. Problematikat lidhur me plotësimin me gjyqtarë të këtyre gjykatave derivojnë nga disa dispozita të ligjit 92/2016 për statusin, në të cilën si transferimi dhe lëvizja paralele nuk janë të mundshme për këto gjykata. Përrjedhoi për menaxhimin dhe adresimin e këtyre problematikave, sidomos në kushtet në të cilën gjendet sistemi pas vakancave të krijuar dhe si pasojë procesit të rivlerësimit kalimtar. KLG-ja ka marrë iniciativën duke propozuar ndërhyrjen në 2 instrument kryesor: miratimin e kritereve dhe procedurave të ngritjes në detyrë të gjyqtarëve, ndër të tjera dhe për gjykatat e posaçme dhe krimin e organizuar, në kuadër të së cilës është hapur thirrja për plotësimin e vakancave nga këto gjykata, dhe së dyti është miratimi i vendimit numër 125 i 2020-s mbi gjyqtarët e caktuar në çështje gjyqësore të veçanta në ish gjykatat për krimet e organizuar, sot gjykatat e posaçme, i cili lejon vijimin e gjykimit në këto gjykata nga gjyqtarët e jurisdiksionit përgjithshëm të caktuar para krijimit të këtyre gjykatave, pavarësisht se këta të fundit nuk plotësojnë kriteret e sigurisë. Një çështje jo më pak e rëndësishme që dua të sjell vëmendje tuaja është edhe transparenca, e cila në raport është trajtuar në disa dimensione. Transparenca si parakush për vendimarrje të drejtë, e cila e ka udhëhequr të gjithë proceset vendimarrjes të KLG-s, kanë të bëjnë me sistemin në tërësi, ashtu edhe me shpërndarjen e burimeve njerëzore dhe financiare të vetë KLG-s. Vlen të theksohet se përpara hapjes së vendeve vakante në gjykatën e lartë apo dhe në gjykatën e posaçme, KLG-ja ka miratuar rregullat e detajuar, duke përcaktuar në mënyrë të qartë dhe pa ekuivoke kritere dhe procedura transparente për kandidatët aplikantë, me qëllim që procesi të mos cënohet dhe paragjykohet qoftë nga gjyqtarët ashtu edhe nga publiku i gjerë. Transparenca si frymë e re ndër veprimi me publikun dhe aktorë të tjerë për të vendosur jo vetëm raporte transparence, por njëkohësisht edhe për të ndërmarrë një rol proaktiv në kuadër të përmirësimit të treguesve të besueshmërisë publikut. Në këtë kontekst mund të përmend shkurtimisht organizimin e mbledhjeve të hapura, faqen e re të internetit, miratimin e programit institucional të transparencës, caktimin e koordinatorit për të drejtën e informimit,
caktimin e një antari të KLG-s për marrëdhëniet me publikut, hartimin e strategjisë së KLG-s për komunikimin me publikun, caktimin e gjyqtarëve për media nëpër gjykatat e jurisdiksionit apelit. Për sa i përket bashkëpunimit, Këshilli që në krijimin e tij ka qenë i orientuar drejt një politike të hapur bashkëpunimi institucional ligjor dhe ka ndërtuar ura bashkëpunimi me qëllim zbatimin e standardeve të pavarësisë pa anësisë dhe llogaridhënies së gjyqësorit dhe shkëmbimit të praktikave më të mira në këtë drejtim. Mozaiku i bashkëpunimeve është i larmishëm dhe i përfshirë si institucione shtetërore, ashtu edhe partner ndërkombëtar dhe shoqëri civile, ku vlen të theksohet bashkëpunimi me Kuvendin, i cili konsiston në disa drejtime: raportimi vjator, raportimi mbi zbatimin e ligjit numër 115/2016, përmirësimet e legjislacioneve në fushën e drejtësisë, si dhe zbatimin e detyrimeve që derivojnë nga procesi i integrimit evropian. Me Ministrinë e Drejtësisë, bashkëpunimi i cili synon të sigurojë përputhjen e planeve strategjike dhe buxhetore të sistemit gjyqësor dhe politikat shtetërore dhe gjithashtu me SNSD. Gjithashtu, bazuar në kërkesën e Ministrisë, Këshilli ka hartuar 9 opinione, të cilat ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë në sistemin gjyqësor. Kundër më të rëndësishmet janë propozime mbi llojin dhe masën e tarifave gjyqësore, projekt vendimi për ngritjen e qendrës së teknologjisë e informacionit, projekt udhëzimi i përbashkëm për përcaktimin e rregullave për krijimin e një baze të dhënave të posaçme për çështjet e dhunës, familje në gjykata dhe unifikimin e regjistrimit të tyre. Duke marrë në konsiderat që KLG-ja nuk disponon tagrin e ushtrimit të iniciativës ligjore, Këshilli është drejtuar Ministrisë Drejtësisë duke kërkuar ndërhyrje në zbatimin e ligjit numër 96/2016 për statusin e gjyqtarëve, për sa i përket 3 çështjeve që nga ana e Këshillit janë vlerësuar si shumë të rëndësishme. E para ka të bëjë me adresimin e problematikave në lidhje me plotësimin e pozicioneve të lira në gjykatat e apelit, ato me jurisdiksion përgjithshëm, po edhe ato me jurisdiksion posaçëm. Adresimin e plotësimit me gjyqtarë të gjykatave të posaçme të korrupsionit dhe organizuar, i cili për shkak pamundësisë ligjore dhe si për transferim, ashtu dhe për lëvizje paralele mund të realizohet vetëm përmjet mekanizmit të ngritjes në detyrë. Dhe së treti, adresimi i çështjes së pagështesë së gjyqtarëve në gjykatat e posaçme për korrupsion dhe krimin e organizuar, ku legjislacioni në fuqi nuk është i plotë dhe paraqet vështirësinë në zbatimin e tij. Një tjetër bashkëpunëtor i ngushtë i Këshillit të Lartë Gjyqësor është pa diskutim shkolla e magjistraturës, sidomos në kuadër të formimit fillestar dhe formimit vazhdues që kjo shkollë ofron, duke patur një ndikim të drejtë si në rritjen profesionale gjyqtarëve, ashtu edhe në dhënien e drejtësisë nga këta të fundit. Për sa i përket bashkëpunimeve me jashtë, vlen theksohet që KLG-ja gjatë gjithë veprimtarisë së saj është mbështetur në mënyrë konstante nga misioni Euraliusit 5 dhe nga projekti Drejtësi për të gjithë, ndërsa ka zhvilluar rreth 30 takime, shumë palçe, konferenca, simpoziume, trajnime, vizita stedimore me aktorë të tjerë të shoqërisë civile. Po kaloj tashmë tek analiza e sistemit dhe gjetjet. Zonja Llagami, ju lutem, duhet ta përmbledhni raportimin, sepse do t'ju japim mundësinë dhe kolegëve për pyetje dhe diskutime, sepse duket sikur jemi në analizën vjetore të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe koha ka shkuar rreth 35 minuta deri tani. Do t'ju lutem ta përmbledhni materialin dhe ta përfundoni fjalën. Atëherë, pa dashur të kaloj në përsëritje në atë që në atë që Këshilli ka raportuar, unë vazhdoj të theksoj faktin që procesi i mbledhjes dhe përpunimit të statistikave është sërish në të njëjtën situatë që kemi raportuar dhe vjet. Kështu, sistemet aktuale të menaxhimit të çështjeve që aplikohen sot në sistemin gjyqësor nuk ofrojnë të dhëna statistikore të detajuar. Ndaj për shkak të këtij limitimi, të dhënat e raportuar në këtë raport janë bazuar në informacione të gjeneruar automatikisht, si dhe manualisht nga gjykatat bazuar në formate të përcaktuar nga KLG. Situata në këtë kuptim mund të paraqisim dhe një margj gabimi, por që ato konsiderohen të pranueshme dhe nuk kompromentojnë, le të themi, nxjerrjen e përfundimeve. Gjithashtu, dëshiroj që të jap disa shifra që nga ana e Këshillit janë në gjetje interesante. Kështu, gjatë vitit 2019, sistemi gjyqësor është përballuar me një ngarkesë pune, ku numri i çështjeve regjistruar në nivel makro është 152.399 çështje në shkallë vendi, që do të thotë 3.37 më i lartë se në vitin 2018. Nga këto çështje, 81% janë çështje të regjistruar për herë të parë pranë gjykatës shkallës parë, 15% janë çështje të regjistruar për herë të parë në gjykatën e apelit dhe 4% janë çështje të regjistruar në gjykatën e lartë. Konkretisht, konstatohet se në gjykatën e rrethave me ngarkesë më të madhe me këtë numër çështje është gjykata e rrethit
Tiranë, rreth 33% e çështjeve të regjistruar në shkallë vendi ose 24% totalit çështjeve të regjistruar, më pas vjen gjykata e rrethit Vlorë, më pas vjen gjykata e rrethit Shkodër. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që të vlerësonim një nga indikatorët mjaft të rëndësishëm që është norma e zgjidhjes së çështjes, që do të thotë që është raporti ndërmjet çështjeve të reja dhe çështjeve të përfunduar brenda një periudhe kohe. Ky indikator ofron një trend të përgjithshëm mbi gjendjen e sistemit gjyqësor për sa i përket esurisë së sistemit në harkun kohor prej një viti. Pra na ofron një pasqyrë nëse gjykatat kanë arritur të ruajnë ritmet mes çështjeve të reja të regjistruara dhe atyre të përfunduar. Kjo normë na rezulton që pjesa më e madhe e gjykatave kanë ruajtur vlerën mbi 70% të normës së zgjidhjes së çështjeve, pavarësisht llojit të tyre. Pra nga 38 gjykata, 25 ose 65% e tyre kanë njohur përmirësim të normës së zgjidhjes së çështjeve, krahasuar me një vit më parë, duke ruajtur ritmin mes çështjeve të reja dhe atyre të përfunduara. Gjykatat që kanë shënuar normë zgjidhje, le të themi, të mirë, që është mbi nivelin 100, shumë të mirë, është gjykata e shkallës parë dhe gjykata e apelit për krimeve të rënda, gjykata administrative e shkallës parë Durrës, Korçë, Gjirokastër, Vlorë dhe gjykata e rrethave Kuj, Kurbin dhe Shkodër. Mesatarja e vendit tot lidhur me këtë tregues, pra zgjidhjes së çështjes, mendoj që është në rrugën e dur për të arritur mesataren evropiane. Diferencën më e theksuar mes mesatares evropiane dhe mesatares për Shqipërinë për vitin 2019 kuptohet rezulton në gjykatën e lartë, duke marrë parasysh që kjo gjykatë për vitin e kaluar nuk ka funksionuar fare. Gjithashtu edhe për gjykatën e apelit për shkak të volumit të lartë të çështjeve gjyqësore dhe mungesave të gjyqtarëve që vetëm në lidhje me çështjet civile. Kjo për shkak se kompleksiteti i këtyre çështjeve, numri i palëve ndërgjyqëse dhe koha e nevojshme trajtimit të tyre, duke marrë në konsiderat dhe ngarkesat në rritjen e gjykatave në tërësi dhe burimet e njerëzore të pamjaftueshme në shumicën e tyre. Për sa i përket kohës së nevojshme për evadimin e çështjeve, më lejoni t'ju them vetëm disa shifra. Për çështjet civile është 172.5 ditë, për çështjet penale është 74 ditë dhe për çështjet administrative është 360.4 ditë. Kjo normë e zgjidhjeve të çështjeve kuptohet nuk e kemi përfshirë gjykatën e lartë në vlerësimin e këtyre. Në gjykatat e shkallës së parë, jurisdiksionit përgjithshëm, në secilën shkallë gjykimi rezulton se norma mesatare është e ndjeshme më e ulët se afati i arsyeshëm prej 2 vjetësh që parashikojnë dispozitat përcaktuar në lidhje se norma mesatare evropiane e vendeve të Bashkimit Evropian, duke treguar e cila tregon eficiencën e lartë të gjykatave të shkallës parë në trajtimin e çështjeve krahasuar me ato të apelit. Problematik mbetet situatat në gjykatën e apelit, kur kjo normë kuptohet kalon afatin e arsyeshëm të shqyrtimit të tyre, dhe kjo e dhënë reflekton se ngarkesa e këtyre gjykatave është në disbalancim me burimet njerëzore që kanë këto gjykata dhe me ngarkesën, aspekti procedurial i trajtimit të çështjeve të cilat sipas kuadrit ligjor shqyrtohen sipas një kalendari të përcaktuar që nënkupton që çështja qëndron në pritje, duke ndikuar kështu edhe në kohëzgjatjen e procedimit. Për sa i përket çështjeve penale, në shkallën e parë mesatarja është 48 ditë. Ky tregues mesatar është në nivele të kënaqshme se afati parashikuar nga ligji procedurial që është 2 vit për krime dhe 1 vit për kundravajtjet penale. Për të njëjtat çështje në nivel apeli, mesatarja është brenda afatit të arsyeshëm dhe llogaritet me 267 ditë për çështje. Për çështjet administrative, ky tregues e kalon afatin e arsyeshëm dhe kjo sjell nevojën për nxitjen e përmirësimeve të mëtejshme. Dëshiroj të them dhe lidhur me numrin e çështjeve të mbartura, një ndër treguesit që ndrykon drejt për drejt në performancën e sistemit, duke rritur barrën e ngarkesës, është numri i çështjeve të mbartura që ne i quajmë stoku apo backlog. Nëse do shihni situatën në nivel makro, duhet pranojmë se ka backlog, të cilat janë problematik në kuptimin e kohëzgjatjes së gjykimit. Në analizë evidentohet se për vitin 2019, numri i çështjeve të mbartura nga viti 2018 është 77.853 çështje, duke shënuar një rritje prej 13% krahasuar me një vitin e shkuar, me vitin më parë. Numrin më të madh të çështjeve të mbartura, ose rreth 72% të totalit, e mbajnë gjykata e shkallës parë Tiranë, gjykata e apelit Tiranë, gjykata administrative e apelit dhe gjykata e lartë. Me gjithë vështirësinë, disa nga gjykata, si ato administrative shkallës parë Durrës, Korçë, Gjirokastër dhe Vlorë, kanë ulur stokun duke shënuar një rritje të performancës në krahasim me një vit më parë. Stoku në gjykatat e apelit jurisdiksionit përgjithshëm ka përsuar rritje bazuar në shkaqe objektive që lidhet me reduktimin e numrit efektiv të gjyqtarëve si dhe rritjen e numrit të çështjeve të regjistruar në vitin 2019. Vlen të përmendet se këto gjykata kanë bërë përpjekje për të ruajtur një ritëm të zgjidhjes së çështjeve dhe për të mbajtur nën kontroll rritjen e stokut, pavarësisht rritjes së numrit të çështjeve të regjistruara dhe uljen e numrit të stafit të burimeve njerëzore.
Do doja dhe në fakt të përmendja pak edhe ngarkesën mesatare të gjyqtarëve, sepse është një indikator shumë i rëndësishëm. Fakti që sistemi gjyqësor ka funksionuar me kapacitet të reduktuar të gjyqtarëve dhe stafit mbështetës ka ndikuar në shtimin e volumit punës gjyqtarëve, apo ato që ne i quajmë në gjuhën tonë teknike, në një indikator që shpreh dhe ngarkesën e gjyqtarëve. Kështu gjatë vitit 2019, 29 gjykata ose ndryshe 76% e sistemit në tërësi raportojnë një rritje të volumit punës që në disa raste kalon masën 100%, ndër të cilat përmendim gjykatën e rrethit Berat, përmet gjykatën e shkallës parë krimeve të rënda në ato kohë, ato të apelit, gjykatën administrative. Në rang vendi ky volum është rritur 24% krahasuar me një vit më parë. Mesatarja në shkallë vendi është 122 çështje më shumë për gjyqtar, pra 640 çështje nga 518 çështje që ishte në vitin 2018. Vetëm 8 gjykata ose 25% e sistemi ka një tregues më të ulët në vitin 2019, pra një volum pune më të ulët. Kjo ka lidhje më pas edhe me normën e eficiencës. Kështu gjykatat kanë bërë përpjekje për të ruajtur ritmin e zgjidhjes së çështjeve dhe për të mbajtur nën kontroll rritjen e stokut pavarësisht rritjes së numrit të çështjeve të regjistruar dhe uljes së numrit të gjyqtarëve efektiv. Kjo është realizuar duke rritur ndjeshëm rendimentin mesatar të punës për gjyqtar, e cila në rang vendi është mesatarisht 448.3 çështje të zgjidhura për një gjyqtar, që shënon një rritje prej 31% krahasuar me mesataren e një viti më parë që ishte 310.8 çështje të zgjidhura për një gjyqtar në vit. 29 gjykata e kanë mbajtur treguesin në nivele të kënaqshme në krahasim me vitin 2018. Ndonë se numri gjyqtarëve efektiv është reduktuar nga 364 në 306 ose rreth 19% nga viti 2018 në 2019. Ky tregues, mesatarja e gjykatave të jurisdiksionit përgjithshëm në shkallë të parë është përmirësuar me 60%, pra nga 340 çështje që zgjidhnin për gjyqtar në 2018, sot kanë arritur në vlerën 546 çështje në 2019, ndërkohë për gjykatat e apelit të jurisdiksion përgjithshëm ka qenë një rritje me 26%, pra nga 194 çështje të zgjidhura për gjyqtar në 2018 në 244 çështje të tilla për 2019. Pa dashur që të kaloj më pas në indikatorët, ju përmenda vetëm indikatorët. Jo, zonja Allagami, ju lutem, nuk besoj se janë të interesuar kolegët dhe opinioni për indikatorët, sepse janë që kam pyetje pa fund kolegët në lidhje me veprimtarinë e kolegjos në disa drejtime të tjera, ndaj do t'ju lutesha një fjalë të fundit përpara se të ja kaloj fjalën zotit Çameti. Atëherë, shkurtimisht, kush janë angazhimet që Këshilli i Lartë Gjyqësor i ka vënë vetes për vitin 2020, kuptohet prioritet është zbatimi i reformës në drejtësi përmes hartimit dhe miratimit të akteve në ligjore, bërjes funksionale të gjykatave, përfundimin e procedurës ngritjes në detyrë në gjykatën e lartë nga radhët e gjyqtarëve, përfundimin e procedurës ngritjes në detyrë për gjykatat e posaçme, vijimin e bashkëpunimit me organet e rivlerësimit kalimtar për prioritizimin e subjekteve të vlerësimit dhe për shpejtimin e mbylljes së tyre, nisjen për herë të parë dhe përfundimin e procesit vlerësimit etiko-profesional të 121 gjyqtarëve sipas programit të vlerësimit për vitin 2020, përfundimin dhe rikonfigurimin e hartës gjyqësore, përfundimin e emërimit dhe caktimin në detyrë të magjistratëve, gjithashtu verifikimin e kancelarëve, kështu që këto janë, le të themi, angazhimet që Këshilli ka ndërmarrë, gjithashtu edhe pa diskutim që Këshilli ka dhe kërkesa për kuvendin, ku ne i kemi shprehur dhe me shkrim që është një nga gjërat kryesore që ne i parashtrojmë kuvendit dhe që i kemi parashruar është përmirësimi i kuadrit ligjor për të adresuar më mirë nevojat që ka sistemi sot, pse jo dhe rritjen e burimeve njerëzore dhe mbështetjen financiare për investime për gjykatat. Shkurtimisht, ky ishte prezantimi i raportit të KLG-s për vitin 2019. Në fakt u zgjata më shumë se për çështjen e gjykatës lartë për shkak të interesit publik që kjo ka, u mundova që të jepja një informacion të përgjithësuar që kalon kohën e raportimit, pra që përfshin edhe vitin 2020. Dhe unë së bashku këtu me gjithë kolegët jemi të hapur për të zauruar çdo lloj pyetje që mund të keni nga ana e deputetëve. Po, faleminderit zonja Allagami, në fakt keni konsumuar 2 fishin e kohës që unë ju thash në fillim, por gjithsesi zoti Çameti si relatore, më pas kolegët për pyetje në lidhje me raportimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Faleminderit zoti kryetar. Në radhë të parë
Më lejoni të falenderoj kryetarin e Këshillit Lartë Gjyqësor për ekspozen e plot të gjithë përfshirëse që paraqiti përpara jush dhe kolegëve të nderuar të Komisionit të Ligjeve. Pritshmëritë e publiku dhe të gjithë shqiptarëve nga sistemi i ri i drejtësisë janë shumë të larta e në këtë kuptim jam i bindur që sytë e veshti kanë tek ne sot për të ndjekur këtë seancë. Do të përpiqem që t'i përmbledh shkurtimisht problematikat në radhë parë e pastaj rekomandimet që mendoj që duhet përfshihen në rezolutën e cila do të kalojë në komision e pastaj përfundimisht në Kuvendin e Republikës Shqipërisë në lidhur me rekomandimet për veprimtarinë për vitin në vijim të Këshillit Lartë Gjyqësor. Dua të bëj me dije përpara kolegëve të nderuar që formalisht është i pari raportim i plot periodik vjetor nga Këshilli i Lartë Gjyqësor përpara Komisionit të Ligjeve. Megjithatë, ne kemi pasur dhe një seancë informale, do thosha, ku kryetarja dhe disa antar të Këshillit Lartë Gjyqësor kanë raportuar në Komisionin e Ligjeve para disa muajve dhe i kemi shprehur vlerësimet tona dhe shqetësimet tona njëkohësisht, sado që nuk ishte të bënte me atë detyrimin kushtetues raportimin periodik vjetor. Do të rendisja shkurtimisht problematikat që unë mendoj që janë evidentuar gjatë kësaj veprimtarie vjeçare. Është bërë një punë e konsiderueshme, do thosha, edhe gjithë këto problematika që unë do të mundohem të përmend para Komisionit të Ligjeve nuk zbehin punë e jashtëzakonshme që është bërë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Cilat janë ato? Shkurtimisht do të rendisja në radhë parë mos plotësimin e vakancave në gjykatën e lartë dhe në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar dhe në gjykatën e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin organizuar. Mos realizimi në periudhën e monitorimit të rishikimit të hartës së re gjyqësore, ashtu sikurse dhe zonja Llagami e paraqitin fjalën e saj. Ndërtimi i sistemi të menaxhimit çështjeve në gjykatat shqiptare, i cili do të mundsonte ndjekjen e çështjeve dhe dokumentimin e të gjitha veprimeve të kryera nga momenti i regjistrimit dhe hapjes së dosjes gjyqësore deri në dhënien e vendimit nga gjykata për gjitha shkallët e sistemit gjyqësor. Struktura e miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë për 125 pozicione pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor rezulton se efektivisht janë plotësuar në masën 69%, por nga pozicionet faktike për vetë KLG-n, 54, janë plotësuar vetëm 15 pozicione ose 20% e kuotës miratuar për institucionin në monitorim. Çfarë do të doja të përfshihej në rezolutën e Kuvendit që duhet të kalojmë në komisione më pas në Kuvend? E theksoj që përfundimi i procedurës plotësimit të vakancave në gjykatën e lartë duhet të jetë shtylla kryesore e veprimtarisë e punës së Këshillit të Lartë Gjyqësor. Unë mendoj që në këtë pikë ka qenë që plotësimi i vakancave në gjykatën e lartë dhe në gjykatën kushtetuese janë dhe detyrime që partnerët tanë ndërkombëtar dhe organizatat partnere i kanë vënë si kushte Shqipërisë bashkë me çeljen e negociatave dhe antarësimin në BE, duhet të jetë shtylla kryesore e veprimtarisë dhe këtu do të thosha që nuk pranohet asnjë lloj shpajsimi. Prandaj, nëse deri më sot është ecur apo është ecur me akt të shpejt, unë do të sugjeroja fort që të vraponim të gjithë bashkë. Këshilli i Lartë Gjyqësor që ka detyrën kryesore dhe pastaj Komisioni i Ligjeve dhe Kuvendi i Republikës Shqipërisë shpreh gjithë gatishmërinë për të mbështetur çdo kërkesë apo nevojë mbështetje nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Do të rekomandoja përfundimin e procedurës plotësimit të vakancave në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar dhe në gjykatën e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin organizuar dhe emërimin me prioritet të gjyqtarëve të cilët konfirmohen në detyrë nga organet e rivlerësimit kalimtar. Krijimin e bashkëpunimit me organet e rivlerësimit kalimtar për subjektet e rivlerësimit si dhe për shpejtimin e përmbylljes të këtij procesi për sa i përket dorëzimit të raporteve të aftësive profesionale të gjyqtarëve në kohë që është një detyrim i Këshillit të Lartë Gjyqësor.
fillimin dhe përfundimin e procesit të vlerësimit etik profesional të 121 gjyqtarëve sipas programit të vlerësimit për vitin 2020 në përputhje me skemën e re të vlerësimit të gjyqtarëve. Përfundimin e analizës për rikonfigurimin e ardhës gjyqësore që e shoh shumë të rëndësishme. Hartimin e rregullores së brendshme të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe funksionimit të komisioneve të përhershme në përputhje me kuadrin ligjor në fuqi dhe praktikat më të mira europiane. Hartimin, konsultimin, miratimin dhe shpërndarjen e rregullave të etikës për gjyqtarët, si dhe përfilimin e manualit praktik zbërthues të këtyre rregullave. Angazhimin në propozimin e përmirësimeve ligjore, të cilat nga eksperienca kanë paraqitur vështirësi dhe problematikat gjatë veprimtarisë të institucionit. Në përfundim, para se ta mbyll fjalën time, do t'i rikthesha edhe një herë plotësimit të vakancave në gjykatën e lartë, pasi megjithse po mundohemi që gjykata e lartë përmes plotësimit të 3 vakancave nga ana e anëtarëve jo gjyqtar, nga juristë spikatur, e tashmë ashtu sikurse dhe kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor referoi para Komisionit të Ligjeve, janë duke u trajtuar dhe duke u plotësuar 6 vakanca tjera nga ana e anëtarëve të tjerë që janë gjyqtar, megjithse formalisht nuk ka pasur asnjë pengesë, pasi ndjenin time për shpalljen e këtyre vakancave, pra për anëtarët e gjykatës lartë që janë gjyqtar, nuk ka pas ndonjë pengesë e lidhur kjo dhe me procesin e vetimut, megjithse idealja do të ishte përzgjedhja përfundimtare e anëtarëve të gjykatës lartë nga radha e gjyqësorit duke pasur vetingun të kompletuar. Në këto kushte, duke pas parasysh dhe ndryshimet ligjore që u kryen në vitet 2016-2017 në kuadrin e reformës drejtësisë, si reforma më e rëndësishme e që duhet na bëjë krenar të gjithëve, këtë parlament dhe këtë qeveri që drejton Shqipërinë, do thosha atë që nuk duhet ta quajmë të kryer sa kohë që me këto ndryshime gjykata e lartë shihet si gjykatë ligji, si gjykatë e kompletimit të praktikave më të mira gjyqësore për t'u ndjekur nga gjykatat më të ulta, gjykatat e apelit, të cilat bëjnë vendim të formës prerë, i cili është i ekzekutueshëm. E në këto kushte, quorumi për të realizuar kolegjet e bashkuara, për të realizuar misionin kushtetues dhe ligjor që ka gjykata e lartë, duhet të ndërgjegjësoj Këshillin Lartë Gjyqësor e gjithë neve që ajo të bëhet një orë më parë. Në përfundim të fjalës time, shpreh edhe një herë konsideratat më të larta për gjithë trupën e Këshillit të Lartë Gjyqësor, për veprimtarinë gjithë përfshirëse të kryer dhe do të thosha që duhet të vrapojmë të gjithë për të përmbyllur me sukses këtë proces, pasi pritshmëritë e opinionit publik, pritshmëritë e shqiptarëve janë shumë të larta. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Shameti. Kolegët, kush e do fjalën për pyetje? Po, zoti Xhafaj. Dëgjohemi? Po. Po, zoti Xhafaj për pyetje. Dëgjoheni, tani dëgjoheni. E kam lexuar me shumë interes raportin e paraqitur nga Këshilli mbi veprimtarinë e 19, dëgjova me shumë vëmendje edhe këtë prezantim të kryetares. Jam dakord që Këshilli gjatë vitit 2019 ka bërë ka treguar shumë pozitiv në punën e Këshillit, por nga shqyrtimi i këtij raporti, sa unë e kam ndjekur Këshillin, do dëshiroja t'i bëj disa pyetje kryetares edhe anëtarëve të Këshillit që marrin në pari pyetja e parë që kam unë është 3 prioritetet kryesore që ka pasur KLG-ja. Shkurt fare qartë, si janë përmbushur ato në vlerësimin tuaj, cilat janë 3 prioritetet tuaja kryesore për vitin 2020. Pa hyrë në detaje për shkak edhe të Këshilli ka 11 anëtarë. 5 prej tyre janë jo gjyqtar nga radha e shoqërisë civile, botës akademike dhe avokatie. Kjo është një nga
risit kyçe në arkitekturën e re të sistemit dhe në vetë formimin e përbërjes së këshillit dhe të funksioneve të tij. Pyetja ime është, sa është reflektuar kjo frym, ky synim i ligjvënësit në veprimtarinë e këshillit, në vendimarrjen e tij, në transparencën e emisionit në raport me publikun? Më shkurt, çfarë ka sjell kjo risi në cilësinë e vendimarrjes së këshillit dhe në gjithë veprimtarinë e pushtetit gjyqësor? Së treti, këshilli është një organ vendimarrës kolegjal. Konstatohet se në shumicën e vendimeve të rëndësishme të kërrëgjës gjatë kësaj periudhe ka një shumicë e cila është pothuajse konstante, 6-5. Pyetja ime është, cilat janë arsyet e kësaj vendimarrje të profilizuar me një raport të tillë konstant? Ka të bëjë kjo me mënyrën e drejtimit të këshillit, përgatitjen e mbledhjeve, vendimarrje përkatëse, apo larg qoftë me konfigurimin e grupeve të caktuara brenda këshillit, apo me vendimarrje të lobuara? Dhe në këtë kontekst duhet të di përse nuk bëhen publike opinionet e mendimeve kundër, pra të pakicës, që komuniteti i profesionistëve të fushës dhe opinioni publik të gjykojnë mbi qëndrimet dhe përgjegjësinë e çdo antari në vendimarrje përkatëse. Më dëgjon? Po? U trajtua këtu çështja e mërimeve për në gjykatën e lartë. Unë kam një pyetje në vazhdim të logjikës të relatorit. Unë duhet pyes çfarë nuk ka funksionuar dhe çfarë duhet përmirësuar për ta përshpejtuar këtë proces. A mundet paraqesi një objektiv të qartë, me një kalendar të mirë përcaktuar për rolin e tij në këtë proces, por dhe organeve të tjera, në mënyrë që kjo gjë të përmbushet sa më shpejt. Pyetje të tjetër ka të bëjë me lidhur me marrjet e për kërkesat për dorëheqje të subjekteve të rivlerësimit. Ka një perceptim jo shumë pozitiv lidhur me objektivitetin dhe gjë që besoj se është e qartë dhe për ju edhe për ne dhe mungesë transparence në këtë proces, do të ishte një mesazh jo pozitiv në publik lidhur me qëndrimin e këshillit në raport me reformën drejtësi dhe një kundërvënie kërkesën për dorëheqje të gjyqtarëve, të cilët kanë qenë prag të vendimarrjes së komisionit vettingut. Dhe a janë respektuar procedurat dhe afatet në këtë proces? Përfshi edhe njoftimin në kohë të antarëve? Po, faleminderit, zoti Xhafaj. Zonja Llagami, besoj keni mbajtur shënim pyetjet, do t'ju lutesha të jeni koncize në përgjigjen e pyetjeve, pasi kam edhe kolegë tjerë që kërkojnë fjalën për pyetje. Po? Po, mundesh. Po. Atëherë, lidhur me prioritetet, unë në fakt e kam shpjeguar, e shpjegova pak edhe tek ekspozeja që bëra mbi raportin. Këshilli ka miratuar një plan strategjik ku ka prioritizuar veprimtarinë e tij. Dhe te synimet kryesore të këtij prioritizimi, gjëja kryesore që ka Këshilli prioritet është fakti që të bëjë funksionale gjykatën e lartë dhe gjithashtu sistemin gjyqësor, të plotësuar nevojat që ka sot sistemi gjyqësor. Ky është një nga prioritetet. Prioriteti i dytë ka të bëjë me mundësimi i këtij sistemi mundësimit të sistemit pushtetit gjyqësor të një sistemeve sa më të mira të menaxhimit të çështjeve, pasi një nga problematika që ne vuajmë sot është që nuk kemi një sistem menaxhimi të çështjes, e cila afekton në shumë komponentë të tjerë të performancës, në shumë komponentë të lehtësimit të procedurave të këshillit të gjykatave, dhe ky është një tjetër prioritet për të cilën unë mund të flas shumë gjatë, ju kam ekspozuar dhe gjatë kur kam parashtruar nevojat për buxhet të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe të sistemit gjyqësor. Dhe prioriteti i tretë, që është edhe ai shumë i rëndësishëm, ka të bëjë me vlerësimin e performancave të gjyqtarëve. Siç jeni në dieni, sot kemi një skem të re vlerësimi profesional të gjyqtarëve. Kemi një skem të re e cila është
komplet ndryshe nga skema e më parë në pjesën e mënyrës se si është konceptuar, dhe sfida që ka sot Këshilli është që gjyqtarët të kenë vlerësimet e tyre, gjë që i mundëson ato jo vetëm në rritjen e performancës dhe nevojave që kanë, por nga ana tjetër edhe në avancimin e tyre në karrierë. Unë jam shumë besim plot se me miratimin e akteve që kemi të skemës së vlerësimit dhe fillimin e kësaj skeme shumë shpejt, ne do kemi mundësi që të jemi më pranë nevojave të formimit profesional, të zhvillimit profesional të gjyqtarëve. Kjo ishte lidhur me prioritetet që ka Këshilli për këtë vit. Pa dashur të shkojmë përsëritje për gjykatën e lartë. Ndërkohë, për sa i përket transparencës, në fakt e gjej me shumë vend sugjerimin dhe pyetjen që bëri deputeti. Këshilli në fakt kemi vuajtur pak në lidhur me transparencën, sepse nuk kemi qenë shumë për shkak të mungesës të një website-i. Po unë sot mund t'ju them që website-i që Këshilli ka sot i mundëson të gjithë informacionin në kohë reale të jetë online. Gjithashtu, jo vetëm në pjesën e transparencës së të qenurit online Këshilli, por edhe në informacionet për informacionin që ka Këshilli në lidhur me pjesën e veprimtarisë së tij. Nga ana tjetër, po në pjesën e transparencës Këshilli ka mundësuar që të gjithë në website-in e vet të japë të marrë edhe perceptime për sa i përket nga publiku se si e gjykojnë veprimtarinë e Këshillit. Kuptohet që është shumë vështirë që një institucion i ri të kujdeset për të gjithë gjërat, pa diskutim që ka nevojë prapë që të punojmë për transparencën. Kjo është pjesë e një strategjie komunikimi që do bëjë Këshilli me publikun dhe me gjithë pushtetin gjyqësor, dhe me miratimin e strategjisë unë besoj që do jemi dhe më konkret dhe në një mënyrë në një qasje më të mirë lidhur me transparencën ndaj publikut. Ndërkohë, për sa i përket llojit të vendimarrjeve, pse Këshilli ka marrë 6 apo 5, më vjen keq, po kjo është një vlerësim, ju e dini, organet kolegjiale ka një vlerësim të vetin, çdo antar vlerëson në mënyrën e vet situatën apo çështjet. Ndërkohë, lidhur me mungesën e mendimit të pakicës, gjë që do mundësonte për të gjithë publikun pse është vlerësuar kështu, unë ju them që ka një lloj ligj nuk e detyron që çdo antar ta bëjë, domethënë të bëj pakicën në rast se është kundër vendimit shumicës, e jep si një opsion që mundet, kështu që kjo është një pjesë tjetër që neve, një nga arsyet që ne nuk i nxjerrim këto. Nga ana tjetër, mos harrojmë që ligji aktual kemi një lloj kufizimi për sa i përket të nxjerrjes së të dhënave, sepse ligji 115 na kufizon për nxjerrjen e informacioneve për sa i përket rasteve individuale. Më dëgjon? Po, dëgjojeni. Se këtu duk sikur na u shkëput në këtu. Jo. Po, vazhdoni. Mund vazhdoni. Atëherë, për sa i përket çështjes së gjykatës së lartë, nëse kemi një kalendar pune, unë fakt u mundova të isha shumë e zauruese tek pjesa ku kanë qenë problematikat e plotësimit të vendeve në gjykatën e lartë. Në asnjë moment Këshilli nuk ka dashur të veprojë pa plotësuar kuadrin nënligjor. Ju sjell në vëmendje që kuadri i ri ligjor detajon me akte nënligjore që janë akte të cilat janë dhe për mentalitetin dhe për mënyrën e re të vepruarit, janë akte të reja, të cilat dhe për ne vetë ka qenë një sfidë në hartimin dhe në konsultimin jo vetëm me partnerët tanë ndërkombëtar, por edhe me trupën gjyqësore. Ne kishim si mision që këto akte t'i bënim në mënyrën dhe në standardin e dur për të garantuar pikërisht atë transparencën dhe objektivitetin në kriteret matëse që do kishim për secilin kandidat. A ka nevojë për përmirësim? Ne brenda Këshillit pa diskutim themi që duhet të përmirësohemi, duhet të ecim më shpejt. Në rastin konkret na qelloi dhe pandemia që ne nuk arritëm dot që të kapnim ato afaqe që ne do donim që të kapnim, por ajo që neve jemi munduar të veprojmë në mënyrë të zgjuar është që ne nuk duam që të ngrejmë një gjykatë dhe të prishim gjykata të tjera. Unë volë t'ju sjell një prioritet i Këshillit, krahas gjykatës lartë është edhe gjykata e posaçme. Nëse neve kemi bërë aplikimet për gjykatën e lartë, një pjesë e personave që kanë kandidatëve që kanë aplikuar në gjykatën e lartë, vinë nga radhët e gjykatës së posaçme dhe kur kemi hapur prapë vendet vakante për gjykatën e posaçme, për shkak të mangësive që kemi në pjesën e plotësimit të legjislacionit, ndoshta gjë që e kemi adresuar dhe tek ju për pjesën e pagave, këto gjykata nuk janë atraktive. Dhe më vjen keq të them që në gjykatën e shkallës parë të krimeve të rënda ka aplikuar vetëm një kandidat, që do të thotë që
nga ana e trupës gjyqësore, kjo gjykatë nuk shihet si një gjykatë ku ato të konsiderojnë si opsion për ngritje në detyrë. Kështu kjo ka qenë dhe një nga sfidat që ka Këshilli, se është shumë e lehtë të themi që ne do plotësojmë gjykatën e lartë, dhe ndërkohë ne mund të prishim punë në shumë gjykata të tjera. Po unë jam shumë e bindur që me miratimin e hartës gjyqësore, cila është çështje javësh, neve do mundohemi që përmes kësaj harte neve të lehtësojmë kostot e vettingut, duke i grupuar gjykatat sipas detyrimeve që na thot ligji, dhe në këtë lloj mënyre ne do kemi mundësi që të bëjmë edhe lëvizje të mos kemi boshllëqe shumë në sistemin gjyqësor. Gjë që kjo gjë më pas sjell direkt në vonesat në dhënien e drejtësisë. Lidhur me çështjen e dorëheqjeve, në fakt ne në Këshill kemi një praktikë të cilën e kemi ndjekur për një pjesë të mirë të çështjeve, po edhe kemi përmirësuar për sa i përket të trajtimit të dorëheqjeve. Jemi munduar që të jemi Këshilli ka parim që të jetë sa më aktiv dhe të jetë të reagojë sa më shpejt nevojave të trupës gjyqësore. Kështu që nga ana ime nuk më konstatohet ndonjë problematik në pjesën e trajtimit të këtyre. Aq më shumë që tashmë kemi edhe një më praktik, më të konsoliduar se ç'ishte në fillim të veprimtarisë tonë. Jemi munduar të respektojmë afatet, shkaqet dhe të gjithë detyrimeve që na thot ligji. Po, zonja Llagami, ka dhe një pyetje në mos gaboj. Kolegu Xhafaj lidhur me risin që ka sjell në përbërjen e Këshillit, përbërja 6-5, pra laikët 5 dhe 6 nga gjyqësori. Çfarë risi e ka kjo përbërje e Këshillit? Po këtë në fakt nuk nëse jam i sakt. Ishte kjo pyetja. Këtë nuk duhet ta them unë, se unë jam pjesë e gjyqësorit, edhe duhet ta vlerësojnë kolegët e tjerë nëse ka pas impakt pozitiv fakti që ne jemi miks. Se i bie që unë të flas për veten këtu, unë mendoj që ka pas pozitiv në vendimarrjet tona, kanë qenë vendimarrje më të balancuar, kemi qenë më afër nevojave, duke shprehur interesat e secilit grup që ne përfaqësojmë, por që me thënë vërtetën do preferoja të flisnin kolegët nëse kishin diçka, sepse unë jam si në konflikt interesi për të shprehur. Do ishte si ajo shpreha që çfarë doni më prej lulit, kështu që. E rëndësishme është që ka risi kjo përbërje e Këshillit gjyqësor në vendimarrjen e këtij Këshilli, se këtu është thelbi i gjës, se kjo ishte risia e reformës në ngritjen e Këshillit lart gjyqësor. Përbërja 6 nga radhë e gjyqësorit dhe 5 laik. Në perspektivën time, po. Dakord. Ka pyetjet, po zonja Hysi e ka kërkuar fjalën për pyetje. Faleminderit zoti kryetar, faleminderit edhe zonjës Llagami për prezantimin. Kam lexuar me vëmendje raportin, njëkohësisht ndoqa edhe prezantimin e detajuar të kryetares së Këshillit Lart Gjyqësor. Në fakt ka jashtëzakonisht shumë pyetje, por unë do ndalesha në disa çështje që kanë edhe sensibilitet publik, por që lidhen dhe me rëndësi që ka reforma në drejtësi dhe faktin pse ne kemi ndërmarrë këtë reformë. E para lidhur me drejtësinë e shpejt për t'i dhënë fund drejtësisë vonuar, që është drejtësi e mohuar. Nga raporti, por dhe nga prezantimi juaj, rezulton një rritje e rasteve, çështjeve ose stokut të çështjeve jo vetëm në gjykatën e lartë, edhe në gjykatën e apelit, qoftë civil apo administrativ. Dhe ky stok ka qenë edhe para se të fillonte zbatimi i reformës në drejtësi. Pyetja ime ka të bëjë me strategjinë. Cila është strategjia që ju keni menduar për të adresuar zbatimin e institutave të reja të parashikuara në kodin e procedurës penale, civile dhe administrative, që për dijenin tuaj, zonja Llagami, nuk e ka bërë Komisioni i reformës drejtësi, por rekomandimet, propozimet, draftimet e procedurave të shpejta, të gjykimeve në dhomë këshillimi, të lehtësive në të gjitha gjykatat i kanë sjellë vetë gjyqtarët. Pra, nëse ka diçka që nuk funksionon atë ligj, nuk jemi ne. Jam pikërisht gjyqtarët që i formuluan ashtu si ata i vlerësuan dhe i gjykuan. Prandaj rëndësi ka të dinë cila është strategjia. Në dijenin time, në gjykatën administrative që nga viti 2010, keni dosje pafund që janë për gjoba,
raporte me taktime, detyrime, me institucione të cilat dhe realisht pas 10 vitesh nuk kanë më peshën apo vlerën. Çfarë keni menduar për t'i adresuar dhe për t'u ulur stokun në gjykatën administrative, në gjykatën civile, të apelit, për t'u ulur pra dhe të gjithë të stok duke përdorur institucionet ose institutet e reja të parashikuara. E dyta, ju dhe folët këtu për gjykatën e lartë dhe për një strategji që keni hartuar në bashkëpunim, sikurse kuptova dhe me partnerët, për hapjen e vendeve pjesë-pjesë. Nëse ju kuptova drejt, ju thatë në fjalën tuaj që gjykata e lartë do të jetë funksionale brenda një viti. Në vlerësimin tuaj, a nuk është e gjatë që duhet pritet edhe një vit për ta bërë gjykatën e lartë funksionale në tërësinë e saj? Dhe a është e mundur që në këtë gjykatë të evadohen, të hiqen çështje për të cilat në vlerësimin e stafeve të këshilltarëve mund të jenë për mos pranim ose mund të zgjidhen në dhomën e këshillimit, sikurse është procedura. Dhe mos harrojmë që ne kemi futur për çështjet penale edhe disa kufijnë brenda të cilës nuk lejohet ankimi në gjykatën e lartë. A ka një strategji pra për adresimin edhe kësaj çështje? E treta, lidhur me hartën gjyqësore. Më vjen mirë që është punuar për të hartuar hartën gjyqësore, por cila do të jetë vendi që do të zënë degët dhe pyetja ime ka të bëjë me drejtsinë e të miturve. Sa është vlerësuar vënia në zbatim e drejtësisë së të miturve, kodit drejtësisë penale për të mitur. Krijimi i seksioneve të të miturve. Nuk dëgjova ndonjë gjë në lidhje me këtë element po aq të rëndësishëm. Dhe fundi fare është çështja për sistemin pyetja për sistemin e menaxhimit të çështjeve. E vlerësoj që në raport ju keni detajuar një sër probleme që ka sistemi. Dhe me sa kuptoj, ky sistem që është në funksion nuk ju mundson që ju të komunikoni dhe të ndiqni ecurimin e çështjes. Si është menduar, pra kur do ngrihet qendra e teknologjisë së informacionit, e cila është kërkuar që në ligjin e vitit 2016, 4 vite kanë kaluar. Ka probleme në ngritjen e kësaj qendre, ka vështirësi. Pra, kjo është një çështje shumë e rëndësishme, pasi nëse ju do të keni një sistem të menaxhimit të çështjeve, i cili do të aksesojë të dhëna, statistika, ju do të ndiqni komunikimet midis sekretarive dhe gjyqtarëve kështu me radhë. Besoj që Këshilli i Lartë Gjyqësor do ta menaxhojë edhe më mirë gjendjen e sistemit gjyqësor. Dhe për ta përmbyllur të gjithë këtë, një pyetje kam për ju për Këshillin e Lartë Gjyqësor. Ju kërkuat dhe në raportin e thënë keni nevojë për burime të reja njerëzore, nga ana tjetër, burimet e miratuara nga Kuvendi i Shqipërisë, qoftë financiar, edhe ai burimeve njerëzore është në një shkallë të ulët të përmbushjes së tyre. Dhe ju argumentuat që kjo ndodh për shkak të infrastrukturës. Çfarë do të thoni me infrastrukturë? Nuk keni infrastrukturë? Në dijenin tonë ne kemi promovuar dhe kemi qenë inaugurimin e një godine shumë të bukur ku është vendosur Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Dhe nëse ju keni probleme me infrastrukturën, si mundet të kërkojmë përsëri pra burime të tjera? Në këtë kuadër do doja të dija çfarë kërkoni realisht nga Kuvendi i Shqipërisë për adresimin e këtij problemi, por dhe gjithë problemeve që unë shtrova në pyetjet. Dhe për të qenë sinqert, kisha dhe shumë pyetje të tjera, të cilat mendoj që duhen adresuar, ndoshta kolegët e tjerë do t'i adresojnë, pasi syt dhe veshët e publikut janë tek qeveria e gjyqësorit. 4 vjet janë shumë. Dhe unë e kuptoj që ju është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë në ngritjen e institucionit, në aktet ligjore, në ligjore që keni miratuar, që janë pafunde dhe për këto ju falenderoj, por qytetari në fundit do drejtësim. Dhe drejtësinë e vonuar, për të është drejtësi e mohuar. Faleminderit. Zonja Hysi, unë jam e bindur që ti ke shumë pyetje tjera siç kam edhe unë, por ky është raportimi vjetor që bën Këshilli i Lartë Gjyqësor në Komisionin e Ligjeve dhe ne s'na pengon asgjë që Këshilli i Lartë Gjyqësor, pra kryetari i Këshillit të Lartë Gjyqësor apo kryetarët e komisioneve të vinë të raportojnë në Komisionin e Ligjeve për të gjitha ato problematika që janë shqetësim për komisionin, por dhe për Kuvendin e Shqipërisë.
Gjithsesi, zonja Llagami do t'ju kërkoja të jeni e përmbledhur në përgjigjen e pyetjeve të kolegës Hysi, sepse kam edhe të tjerë kolegë që kërkojnë fjalën. Atëre, zoti kryetar, faleminderit zonja Hysi për pyetje, janë pyetje të cilat unë i vlerësoj shumë, sepse këto janë shqetësime që ne i ndajmë për ditë. Lidhur me gjykatën e apelit administrativ, pa diskutim që është një nga gjykatat që kur e ka nisur aktivitetin e kësaj, e ka nisur me problematikat, me një numër i cili nuk ka qenë kurrë i plot dhe që me kalimin e viteve është krijuar një bicklog i cili tashmë pas gjykatës së lartë kjo është një nga prioritetet e Këshillit dhe për këtë gjykatë nga ana e Këshillit është futur tek plani jon strategjik se si të gjejmë mekanizmat për të le të themi për të reduktuar backlogun e kësaj gjykate, për të krijuar mundësi që kjo gjykatë të përshpejtojë dhe të bëjë sa më shumë çështje. Problematika që unë vazhdoj e theksoj që është vettingu, që është ulja e numrit të gjyqtarëve në këtë gjykatë, pezullimi i tyre për shkak të vettingut, shkarkimet, është burimet njerëzore gjithashtu, pra janë të gjithë këto faktorë që në mënyrë apo jo ndikojnë drejt për drejt tek pjesa e stokut, po uljes së stokut së gjykatës. Unë u mundova që t'u raportoja që lidhur me evadimin e çështjeve, me thënë vërtetën nga ana gjykatave është bërë një punë shumë e madhe dhe po të shohim ngarkesën në çështjeve të secilit gjyqtar nga viti në vit, po ato po mbajnë një numër çështjesh shumë të lartë, që do të thotë që nga ana gjykatës punohet. Pa diskutim që ne kërkohet që të bëhet më shumë nga Këshilli për gjetur metodologji, por kjo ka të bëjë me burimet njerëzore. Kuptohet dhe pjesa e vettingut ka impaktuar këtë situatë, por jam besim plot që shumë shpejt me situatën e hartës gjyqësore dhe me pjesën e mbushjeve të vendeve, plotësimin e vendeve vakante, edhe kjo gjykatë mund të kalojmë në ritmet minimum, me ritmet normale. Nga ana e Këshillit janë hapur 2 vendet vakante në këtë gjykatë. Le të shpresojmë që do kemi kandidatura, se deri tani kemi vetëm 2 kandidatura. Kështu që kjo është një pjesë që unë shoh edhe tek pjesa e hapjes së vendeve vakante, nga ana e gjyqësorit ka një lloj hezitimi për të aplikuar në këto vende vakante, por me këto kandidatura që kemi, le të shpresojmë që neve do arrisim që të plotësojmë këto vende vakante që kemi hapur në këto gjykata. Për sa i përket stokut në gjykatën e lartë, kjo është një nga sfidat tona dhe unë mundova shkurtimisht ta trajtoja gjykatën e lartë në shumë aspekte. Po unë do doja të mbështesja argumentin tuaj që ndryshimet ligjore kanë krijuar një impakt shumë të madh. Pse e them këto? Mora disa të dhëna sot, jo më lart nga gjykata e lartë. Ju e dini që në gjykatën e lartë janë 4 gjyqtarë dhe treshja e gjyqtarëve që u dekretua nga presidenti jo më larg se 13 mars kanë shkuar në atë gjykatë. Dhe deri tani kjo gjykatë ka evaduar 505 çështje. Nga këto çështjet themeli janë 269 çështje, ku kryesohet me çështje penale, ku kryeson çështjet penale, çështje administrative, çështje civile. Dhe çështjet të tjera janë 236 çështje, që janë përfshin kompetenca, jurisdiksion, rregullimi e ekzekutimi. Që do të thotë, ato ndryshime ligjore që ne kemi parashikuar për këtë gjykatë, në një kohë kaq të shkurtër veprimtarie, ushtrimi i funksionit, që jo më lart se 2 muaj, kemi një rezultat shumë të mirë. Me një trup shumë të vogël gjykate. Pra unë jam besim plot që gjithë këto ndryshime ligjore, në momentin që ne do kemi dhe stafin e plotësuar të gjykatave, do ta japin impaktin e tyre. Lidhur me drejtsinë për të mitur, me thënë vërtetën, kjo është një çështje që nga ana e Këshillit ka pasur shumë prioritet, që muajt e parë Këshilli ka reaguar pozitivisht ndaj kësaj çështjeve për krijimin e seksioneve të posaçëm. Ju e dini shumë mirë që të krijosh një seksion në gjykatë është duhet të kesh një numër të caktuar gjyqtarësh, duhet të kesh 6 gjyqtar për të krijuar një seksion të caktuar. Kuptohet nga organikat që ne trashëgojmë nga këshillat nga KLD-ja, gjykatat i kemi dhe me 4 gjyqtar në organik. Pra do të thotë që kemi probleme në krijimin e seksioneve. Megjithatë, duke marrë parasysh që ligji ka një mundësi i cili thotë që këto lloj çështje mund të gjykohen edhe nga gjyqtarë të cilët janë trajnuar, pra kanë njohuri të posaçme në fushën e të miturve, Këshilli ka bërë një udhëzim, ka hartuar një udhëzim që e ka miratuar duke ja shpërndarë të gjithë gjykatave dhe sot secila gjykatë, nëse nuk ka seksionin, ka gjyqtarët me njohuri të posaçme për të trajtuar këto të mitur në zbatim të kodit penal. Për këtë kemi pas në mënyrë të vazhdueshme dhe asistencën dhe orientimet të gjithë partnerëve tanë ndërkombëtar, kur në mënyrë të veçantë UNICEF-i ka shfaqur interes dhe ka qenë dhe një nga dhe gjithashtu partnerët suedez kanë shfaqur interes mbi këtë çështje dhe nga ana e Këshillit është reaguar. Sot në çdo gjykatë në Republikën e Shqipërisë ka një seksion ose në mos një seksion ka një gjyqtar i cili ka njohuri të posaçme për të trajtuar këtë çështje për të mitur. Tani
Këtë sistemin e menaxhimit, unë në fakt ngela duke e përmendur e them gjithandej, vazhdoj ta them, kam bërë një mbledhje me të gjithë donatorët, kur fjala e parë që i kam thënë është që nëse doni që të kemi standarde në sistemin gjyqësor, është kemi një sistem të ri. Ne bëjmë sikur kemi një sistem, po ndërkohë ne nuk kemi një sistem. Dhe ky është një fakt që Këshilli i Lartë Gjyqësor e ka pranuar që ditën e parë që ka ardhur në këtë godinë. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka pranuar që sistemi aktualisht nuk prodhon të dhëna, sistemi aktualisht nuk i ndihmon gjyqtarët. Dhe për këtë arsye, kjo ka qenë në prioritetin tonë. Kjo është një çështje, është bërë një vlerësim nga partnerët tanë lidhur me kostot që shkon nga ana e partnerëve në tavolinën kemi bërë një tavolinë një tryezë të madhe me donator, kanë shfaqur interes, po kuptohet dhe për shkak të shumë situatave që ishin forcë madhore si tërmeti, pandemia, nga ana e donatorëve kemi një lloj, le të themi, jo zbrapsje, po që po reflektojnë dhe një herë planet e tyre strategjike dhe buxhetore. E kam artikuluar dhe kur kam ardhur tek ju për buxhetin që unë do doja suport nga ana e qeverisë të kemi sistemin. Unë nuk di nga ana e Këshillit, po bëhem gjithë përpjekje dhe po vazhdoj të intensifikoj këtë përpjekje, si të mundsohemi që ta ngrem këtë çështje në nivel ndërgjegjësimit aty ku dua unë, dhe jo vetëm unë, por dhe Këshilli lidhur me nevojën e këtij sistemi. Kemi bërë përpjekjet maksimale, shpresoj që të shkojmë në rezultate konkrete. Tani lidhur me burimet e KLG-s. Edhe për këtë në fakt unë nuk e nisa si pjesë që ne nuk kemi burime. Ne kemi burime, po neve për 6 muaj kemi bërë goxha rekrutime, se ju kujtoj që ajo buxheti ka ardhur në muajin korrik, dhe në atëherë dhe ristrukturimi i Këshillit atëherë mori fund. Kemi goxha ristrukturime të Këshillit, kemi filluar rekrutimet, por ambientet ku ne jemi aktualisht na kufizojnë rekrutimet e njerëzve të tjerë. Ju me të drejtë thoni që kemi një polin e drejtësisë, kuptohet edhe poli i drejtësisë tashmë unë jam në situatën që është gati dhe nga ana e Këshillit do fillohet procedurat për të shpërngulur atje, kështu që dhe lidhur me burimet njerëzore, neve jemi pothuajse, besoj se do të realizojmë brenda aktivitit. Arsyeja pse në projekt buxhetin që kam ardhur në nëntor përpara jush që nuk u kanë kërkuar burime njerëzore shtesë për KLG-n, është sepse neve nuk ishim realizuar këto që kishim dhe nuk mund të legjitimoheshim të kërkonim të reja. Në momentin që ne do t'i përfundojmë gjithë rekrutimet, atje do bëhet dhe një vlerësim të nevojave. Kurse për sistemin, unë vazhdoj të them që sistemi ka gjithmonë nevojë për burime njerëzore, ka gjithmonë nevojë për staf ndihmës, ka gjithmonë nevojë për të pasur aq më shumë që nuk na prodhon sistemi. Mua mund të them vetëm për hartimin e një raporti apo një informacioni, mua më duhet të involvoj shumë njerëz në të gjithë sistemin gjyqësor që të prodhojnë një informacion për t'ia kaluar institucioneve me të cilat bashkëpunoj. Kështu që unë jam gjithmonë partizan që burimet njerëzore do të lehtësonin shumë dhe do të rrisnin efektivitetin e gjykatave. Po, faleminderit. Zonja Llagami, zoti Fino e ka kërkuar fjalën për pyetje. Faleminderit kryetar, faleminderit kryetares dhe gjithë anëtarëve të KLG-s. Më bëri përshtypje tek fjala, më dëgjoni? Po, zoti Fino. Më dëgjoni? Po, dëgjohesh shumë mirë. Po. Faleminderit. Më bëri përshtypje në fund kryetaria tha që kam dhe 3 kërkesa për Kuvendin e Shqipërisë, përmirësimin e akteve ligjore, rritjen e burimeve njerëzore, rritjen e investimeve për gjykatave, është normale të ketë kërkesa ndaj nesh. Nëse për të parën e për të tretën, besoj se janë të pranueshme dhe duhet të parë të problemi i dytë, rritjes së burimeve njerëzore, pavarësisht se ka një përgjigje në këto momente, duke parë që struktura e miratuar nga ana jonë prej 125 pozicionesh pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor rezulton efektivisht plotësuar në masën 69%. Natyrisht mua më duket e tepërt që të kërkojmë rritje të burimeve njerëzore, kur nuk kemi realizuar ato burime njerëzore për të cilat kryetaria në emër të Këshillit ka ardhur dhe ka kërkuar në kuvend dhe neve jemi treguar korrekt me miratimin e kësaj strukture. Por unë kam një pyetje tjetër që ka të bëjë me qeveria gjyqësore, që është një qeveri e re mbas reformës në drejtësi. Më lejoni t'ju them dhe të pyes kryetaren e KLG-s që ka tashmë në Shqipëri një fashë të gjyqtarëve dhe të prokurorëve të mirë paguar.
Them këtë të mirë paguar sepse kam parasysh që gjithë kjo fashe madhe e gjyqtarëve, prokurorëve marrin minimalisht 2 herë më tepër pagë se presidenti dhe kryeministri i Shqipërisë. Tani, pyetja që un kam dhe që duhet të di nga qeveria gjyqësorit, sepse kjo është një hap shumë i rëndësishëm që ka marrë parlamenti dhe majoranca jonë në bërjen e kësaj reforme dhe të mirëpagesës së tyre. A ka pas ndonjë efektivitet në fund të fundit gjithë ky financim që ne i kemi dhënë shumë herë më tepër gjyqtarëve, prokurorëve në punën e tyre të përditshme? A ka ndikuar kjo në rritjen e performancës apo në eliminimin e shumë stoqeve, dosjeve që shtat dhe ju e tjera me radhë? Si e shikon qeveria gjyqësorit këtë çështje? Apo nuk ka asgjë, është thjesht një rritje page 2 herë më shumë nga presidenti dhe kryeministri dhe vazhdon me atë statu quo siç kanë qenë dhe gjyqtarët përpara se të merrin këtë pagë tepër të lartë. Dhe sugjerimi që kam kryetar është që raportimi vjetor kam përshtypjen që është pak i pamjaftueshëm për qeverinë e gjyqësorit dhe për KLP-n, pasi dhe numri i madh i pyetjeve që kanë kolegët tregon se ky raportim, për mendimin tim, dhe te kam sugjerim për ju, sekretar komisioni, mund do të ishte më mirë periodik gjatë vitit në Komisionin e Ligjeve, dhe kjo do të krijonte edhe një funksion esencial që ka Kuvendi i Shqipërisë për monitorimin dhe funksionimin e institucioneve kushtetuese dhe institucionet ligjore. Faleminderit. Po faleminderit, zoti Fino, sugjerimi është plotësisht i drejtë. Ne nuk duhet mjaftohemi si komision vetëm me raportimin vjetor të këtyre institucioneve dhe kjo vlen për të përmirësuar në vazhdim punës Komisionit Ligjeve. Po zonja Llagami për pyetjen e zotit Fino. Atëherë, në fakt nëse paga ka pas impakt, unë mundova faktikisht shkurtimisht që gjyqësori sot, pavarësisht rritjes së numrit të çështjeve të reja, po mban një ngarkesë shumë të madhe. Pra ka rritur dhe çështjet të cilat ai ka ngarkesë secili gjyqtar dhe normën e zgjidhjes brenda një viti. Këtë gjë e shpjegova që duke thënë që edhe pse numri i stafit dhe i gjyqtarëve është ulur dhe numri i çështjeve të reja është rritur, gjyqtarët vazhdojnë të marrin më shumë ngarkesë, të kenë më shumë ngarkesë se ç'kan pasur vitet e mëparshme. Dhe numri dhe indikatori që është evadimi i çështjeve brenda vitit kalon në vlerën mbi 70%, që do të thotë është një vlerë shumë e mirë dhe shumë e konsiderueshme duke marrë parasysh problematika. Dhe pse jo, unë besoj se dhe pjesa e pagesës është një element e cila ka ndikuar pozitivisht në motivimin e tyre për të evaduar më shumë çështje. Kurse për sa i përket burimeve njerëzore, në fakt në kërkimin që kam bërë nuk e kisha për KLG-n, po e kisha për sistemin. Vazhdoj që qëndroj që sistemi ka gjithmonë nevojë për burime njerëzore më shumë. Zonja Llagami, ka pyetje tjera nga kolegët? Nuk ka. Diskutime? Edhe diskutime nuk ka. Po, zoti Xhafaj? Po. Bjem të gjithë dakord që Këshilli Lart Gjyqësor është një institucion kyç në sistemin e ri të drejtësisë dhe me një pozicion shumë të pavarur dhe me një vendimarrje shumë të gjerë dhe natyrisht edhe me risi në formimin e tij. Raporti paraqitur nga Këshilli bën një përshkrim të zgjeruar të punës së tij për vitin 2019 dhe shpesh edhe në detaje të panevojshme për një raportim të tillë në vlerësimin tim. Ndoshta taktikisht për efekt të këtij procesi monitorimi, por edhe për efekt për interes të vetë Këshillit, do duhet të ishte ndarë pjesa e funksionimit të Këshillit nga pjesa e analizës për eficiencën e sistemit, sepse do të jepte mundësi edhe Këshillit të adresonte më mirë disa probleme në funksion të mbështetjes që ai ka nevojë, por dhe ne do ta jepte një mundësi shumë të mirë për të gjykuar më eficient rëndësishme. Puna e Këshillit duhet padyshim duhet vlerësuar pozitive në këtë vit parë të funksionimit të tij, pasi ka shërbyer për hedhjen e themeleve në përmbushjen e misionit dhe të përgjegjësive të këtij institucioni. Përtej statistikave të shumta të hedhura në raport, më duhet në nënvizoj ndër të tjera 2 dokuri të rëndësishme pozitive në vlerësimin tim. Spari, numri i lartë i akteve rregullatore dhe sidomos cilësia e akteve të Këshillit dhe veçanërisht në aspektin e zhvillimit të karrierës, të vlerësuara
këto nga komuniteti gjyqtarëve dhe ekspertiza ndërkombëtare. Dhe së dyti, cilësi së antarëve të rinj për gjykatën e lartë, tashmë të gjithë pranuar nga opinioni i profesionistëve të fushës, por edhe nga opinioni publik si zgjedhje cilësore të përshtatshme për një institucion tillë si gjykata e lartë. Duhet kemi mirë kuptimin edhe për problematikat e konstatuara në punë e Këshillit, pasi është viti i parë i një institucioni të tillë me një shumicë antarësh edhe pa përvojën e dur në këtë fushë. Dhe e parë në këtë kontekst, ata meritojnë përgëzime edhe për punën që kanë bërë edhe për përgjegjësinë e treguar. Përtej këtyre konsideratave, personalisht vlerësoj se pritshmëria për Këshillin është shumë e lartë. Kjo për shkak të pritshmërisë që ka vetë publiku për reformën në drejtësi, opinionet e reja të dalë prej saj, por edhe sepse Këshilli përgjithsisht ka një përbërje shumë të mirë. Këshilli ka një grup gjyqtarësh me integritet dhe me nivel të lartë profesional, për t'u respektuar dhe admiruar për karrierën e tyre, por dhe antar jo gjyqtar me një formim të lartë akademik, disa prej cilëve edhe me përvojë shumë të respektuar. Në këtë kontekst, personalisht dhe besoj edhe shumë ndër ne, ka shumë më të lartë nga ky këshill. Konstatoj nga sa unë kam ndjekur, dhe të dua të them kjo është personale, nga leximi i raportit paraqitur, por dhe nga vlerësimet e ekspertëve ndërkombëtar që janë bërë publike apo nga kontaktet, nga misionet që monitorojnë punën e Këshillit, mendoj se ka disa problematika që meritojnë vëmendje. Konkretisht, së pari, kur sheh këtë përbërje kaq cilësore të Këshillit dhe mbështetjen që ai ka marrë, dhe këtu jam shumë dakord, përfshi dhe stafin administrativ në raport me prioritete duhet ta Këshillit gjatë vitit, ritmi i punës së tij duhet të ishte shumë më i lartë, me vendimarrje më të shpejta dhe më efikase. Mendoj se për te arritjeve shumë pozitive, ka nevojë për një menaxhim më të mirë të punës së Këshillit, për një harmonizim dhe koordinim më të mirë të strukturave të tij në funksion të vendimarrjes dhe një eficiencë më e mirë e stafit administrativ të Këshillit, duke fokusuar atë kryesisht dhe më shumë në funksion të veprimtarisë së komisioneve të Këshillit dhe përgatitjes së vendimarrjeve prej tyre. Së dyti, kushtimi dhe ligji ka dhënë garanci të forta për pavarësinë e Këshillit. Pritet që kjo të reflektohet në vendimarrjen e Këshillit. Për zgjedhja tre gjyqtarëve ishte një hap i mirë, por testi i vërtet do të jetë procesi për zgjedhjes brenda radhëve të gjyqësorit, që do të dëshmojë sa reale është pavarësia në vendimarrje larg lobizmit, lidhjeve shoqërore dhe klienteliste, apo çdo ndikimi tjetër të palishëm. Kjo kërkon që aktet përkatëse që rregullojnë këtë proces t'i nështrojnë një vendimarrje të kujdesshme për të mos lejuar hapësira për vendimarrje të paracaktuara, për bavarazi në garën midis kandidatëve të tjerë. Për shembull, disa kontestime që unë kam ndeshur lidhur me kriteret e miratuara në vendimin për kriteret dhe procedurat e ngritjes në detyrë të gjyqtarëve, dhe ripar me seriozitet nga ana e Këshillit për të evituar konteste në fazat e mëtejshme të procesit. Cilësia e kandidatëve që do të përziden për promovim në gjykatën e lartë, në gjykatat e posaçme dhe në gjykatat e apelit do të jenë shumë shpejt provat e vërteta që do të dëshmojnë pavarësinë dhe përgjegjësinë e këtij Këshilli. Duhet dëshmoj jo vetëm më shumë pavarësi dhe por më shumë autoritet dhe proaktivitet. Ky ligj nuk është një organ burokratik, por një organ kolegjial. Kompetencat e nevojshme kushtetuese dhe për të drejtuar dhe përfaqësuar punën e gjyqësorit në raport me pushtetet e tjera dhe në shprehje të interesave qytetarëve. Personalisht, pa i hyrë thelbit të çështjes se nuk kanë të drejta. Nuk ka drejta. Vendimarrje më të shpejtë të Këshillit në reagim së presidentit të Republikës. Gjithashtu një reagim më proaktiv nga sjell haptas në shkeljet e ligjit nga disa gjyqtarë që nuk kanë shpresë të kalojnë provën e vetimut. Çka do të ishte e mirëpritur nga opinioni publik ta shihte këtë qendrim të Këshillit. Ashtu sikundër, në vlerësimin tim, lënë për dëshiruar disa vendimarrje lidhur me kërkesat për dorëheqje për ta shmangur vetimun për mënyrën e gjykimit dhe transparencën e këtij procesi nga Këshilli.
askush nuk mund dhe nuk duhet të intimidoj apo ndikoj vendimarrje ligjore të Këshillit aftësinë qeverisë së tij në pushtetin gjyqësor. Nga ana tjetër, është vetë Këshilli që duhet të dëshmojë më shumë autoritet dhe forcë vendimarrëse në ushtrimin e përgjegjësive të tij kushtetuese. Është edhe integritet dhe kurajo publike. Fundja është qeveria e gjyqësorit, por qeveria e profesionistëve për profesionistët e fushës. Së katërti, Këshilli ka nevojë për prioritete më të qarta, konkrete dhe me një kalendar të qartë veprimi. Është e vërtetë që këto gjenden në raport, dhe por jo rastisht ja bëra pyetjen kryetares. Për shkak sepse unë mendoj që brenda tërësisë së planifikimit strategjik dhe brenda prioritete ka disa që janë prioritete mbi prioritete. Dhe unë bie dakord edhe me gjykimin e relatorit, zotit Shameti, që plotësimi në kohë dhe me cilësi i vakancave, dhe sidomos ato në gjykatën e lartë, janë prioritet mbi. Dhe kjo është domosdoshmëri. Nuk kemi luksin të punojmë për të gjë me procedura dhe afate të zakonshme. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme që kërkon një angazhim të jashtëzakonshëm nga Këshilli dhe drejtuesit e tij pa cënuar cilësinë e përzgjedhjeve. Sa e njohun ligjin, sa kam lexuar dhe aktet që ka miratuar Këshilli, mendoj se nëse harmonizohet më mirë puna vetë Këshillit, ngushtohen afatet, ka një fokus më të mirë në këtë aspekt dhe një koordinim më të mirë me institucionet me cilat ndërlidhet ky proces, përfshi dhe vettingun, ne mund, Këshilli mund të përmbylli që më së paku brenda aktiviti trupa e gjyqtarëve të shkojë që vinë antarët e kemi një 9-she ose minimumi një 6-she që vinë nga radhët e gjyqtarëve në mënyrë që qytetarët kenë një gjykat të lartë më së paku me 9 deri në 10 antarë. Gjithashtu mendoj që në rezolutën që do të përgatisi Komisioni, ndoshta duhet theksuar fort që përmbyllja të gjitha akteve ligjore që duhet kishte adresuar Këshilli, pavarësisht punës shumë të mirë të bërë në këtë aspekt, në zbatim të kodit ligjor në fuqi duhet dhënë prioritet. E Këshillit. Dhe jam shumë dakord me thekset që vuri edhe unë nënvizuar dhe nga kolegja i Hysi, lidhur me miratimin e hartës së re të gjykatave. Dhe duhet kuptojmë një gjë, nëse ne miratojmë hartën e re të gjykatave dhe strukturave respektive të tyre, kjo do të rregullojë dhe në shpërpjestimet që kanë ngarkesa midis gjykatave dhe sidomos të zbutur problematikat që janë krijuar për shkak të vettingut dhe kryesisht në gjykatat e apeleve, gjykatën e posaçme dhe gjykatat administrative, së paku saç kuptova unë nga ajo paraqitje e detajuar e eficiencës së gjyqësorit. Dhe siç është gjithashtu edhe prioritet miratimi i akteve të fushës së tij, por dhe monitorimi i zbatimit të tyre dhe akteve për shqyrtimin e masave disiplinore. Gjithashtu besoj që duhet të kushtoj një vëmendje më të mirë komunikimit me publikun dhe më shumë transparencë për punën e Këshillit, të antarëve të tij, por edhe të vetë gjykata përmes përdorimit efikas të një mekanizmi të ri ligjor që kemi krijuar në ligj për komunikimin publik, si domosdoshmëri për të rritur përgjegjësinë e gjyqësorit edhe rikthimin e besimit të qytetarëve te drejtësia. Dhe dëshiroja të theksoj edhe 2 momente që janë menaxhimi më mirë i gjykatave, Këshilli ka detyra të posaçme, jo vetëm për miratimin e rregullave standarde në funksionimin e gjykatave dhe administratës gjyqësore, por edhe procesin për zgjedhjes së stafit administrativ dhe monitorimin e punës së tyre. Dhe tjetra është lidhet me procesin e verifikimit të magjistratëve që fitojnë provimin brenda afatit përkatës. Duhet jetë një prioritet për këto 2 muaj në punën e Këshillit, se sidomos si vjet në kushtet kur kemi një kohë të kufizuar, sa di unë, dhe do të kemi një numër kandidatësh shumë të lartë. Dhe ne nuk e kemi, zonja kryetare, as pak luksin që të humbasim qoftë edhe një kandidat për shkollën e magjistraturës në kushtet që jemi. Unë besoj se rezoluta që Komisioni ynë do t'i përcjellë Kuvendit do të jetë sa më përfshirëse, duke orientuar edhe
përkyshje për vitin 2020, krahas vlerësimit pozitiv për punën e Këshillit për këtë periudhë që analizojmë. Personalisht dhe kam besim se viti 2020 është në një konsolidim të punës së Këshillit dhe kryesorja rezultate konkrete në funksion të cilësisë së vendimarrjes dhe rritjes së besimit të publikut te reforma në drejtësi, te institucionet e drejtësisë dhe tek vetë qeveria e pushtetit gjyqësor, Këshilli i Lartë i Gjykatës. Po falemderit, zoti Xhafa. Ka diskutime nga kolegët tjerë? Nuk ka. Përpara se ta mbyll të seancë dëgjimore të gjatë me kryetarin e Këshillit Lartë Drejtësisë, lejoni që si kryetari i komisionit të bëj një përmbledhje të shkurtër të këtij raportimi, duke e vënë theksin tek roli dhe përgjegjësia e Kuvendit të Shqipërisë në raport me institucionet e pavarura, me institucionet kushtetuese dhe konkretisht në raport me Këshillin e Lartë Gjyqësor, që bien besoj gjithë dakord që roli dhe përgjegjësia e Kuvendit ka si cak zbatimin e kushtetutës dhe të ligjit në raport me këto institucione. E thënë më qartë, zonja kryetare e Këshillit Lartë Gjyqësor, në këtë këndvështrim, ne si komision dhe si Kuvend inkurajojmë pavarësinë maksimale në vendimarrje të këtij institucioni të ri të drejtësisë dhe që ta realizoni këtë qëllim që kushtetuta dhe ligji ka në raport me institucionin tuaj, ju duhet punoni vazhdimisht për të rritur autoritetin e Këshillit Lartë Gjyqësor në drejtim të vendimarrjes dhe të menaxhimit të sistemit gjyqësor, por pse jo edhe larg ndikimeve dhe lobimeve të ndryshme që u theksua këtu edhe nga kolegët e mi në diskutimet e tyre. Në fundit roli dhe përgjegjësia e Këshillit Lartë Gjyqësor ka të bëjë me realizimin e dy objektivave themelore që ne presim apo qytetarët presin nga sistemi i drejtësisë. Dhënia në kohë e drejtësisë për qytetarët dhe aksesi i qytetarëve tek drejtësia. Dihet postulati i famshëm, një drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Dhe një nga qëllimet madhore të reformës në drejtësi është aksesi i qytetarëve në drejtësi dhe marrja e kësaj drejtësie. Unë dua t'ju përgëzoj për punën. 17 muaj jetë ka Këshilli i Lartë Gjyqësor, po të kemi parasysh janarin e vitit 2019, ku ky këshill u bë funksional. Është raportimi juaj i parë në Kuvend dhe pa diskutim edhe formati i raportimit tuaj në drejtim të atyre kërkesave që ne si komision dhe si Kuvend kemi, do të duhet përmirësohet në të ardhmen për ta bërë të qartë edhe atë ndarjen që me të drejtë kërkohet të veprimtarisë Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe të sistemit të drejtësisë që ju menaxhoni. Unë në fakt të gjitha shqetësimet që u ngritën këtu dhe ato që raportuat ju, por dhe ato që kishin kolegët e mi, qëndrojnë, por dua të ndalem në ato se çfarë kërkojmë ne si Kuvend te Këshilli i Lartë Gjyqësor. Ta nisim me gjykatën e lartë dhe pavarësisht se ju e thatë që nuk jemi përpara ngritjes së një institucioni rishtas, sepse ne e kemi patur gjykatën e lartë, për te funksionalitetit të gjykatës lartë, që lidhet drejt për drejti me dhënien e drejtësisë, ne jemi shumë të interesuar si Kuvend që kjo gjykatë të bëhet funksionale një orë më përpara për të realizuar atë përgjegjësi që ka gjykata e lartë në plotësimin e vendeve vakante në gjykatën kushtetuese. Ju thatë që brenda këtij viti mund të bëhet me 10 gjyqtar gjykata e lartë, por më lejoni të them duke u referuar ligjit për gjykatën kushtetuese dhe konkretisht neni 7 çot këtij ligji, është i pamjaftueshëm ky numër që ju të plotësoni detyrimin kushtetues që keni në raport me gjykatën kushtetuese. Ligji e thot qartë, mbledhja e gjykatës lartë është e vlefshme kur në të marrin pjesë 3/4 e numrit përgjithshëm gjithë gjyqtarëve, që Këshilli e ka fiksuar në 19 antar dhe kandidati për të shkuar në gjykatë kushtetuese kërkon të marrë 3/5 e votave të antarëve të pranishëm. Dhe
referuar numrave, edhe plotësimi me 10 gjyqtar i gjykatës lartë e pamundson bërjen funksionale të gjykatës kushtetuese me numrin e nevojshëm gjyqtarëve që duhet të zgjidhen nga gjykata e lartë. Dhe një lloj siç e ka shqetësim sot kuvendi dhe ekzekutivi, ky do të jetë shqetësimi kryesor edhe i qeverisë gjyqësore. Përtej funksionalitetit dhe mbarvajtjes së sistemit gjyqësor në tërësi, e që ka të bëjë me dhënien e drejtësisë për qytetarët shqiptar. Ndaj zonja kryetare e Këshillit Lart Gjyqësor, do të kërkoja të fokusoheni në këtë drejtim, sepse nuk më bindin argumentat që ju dhatë sot në këtë seancë dëgjimore, por edhe që Komisioni i Ligjeve i ka marrë me shkrim. Për dienit kolegëve të mi deputet, por dhe të opinionit publik, ne kemi patur një korrespondencë me Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe përgjigja e datës 26/5/2020 për Kuvendin e Shqipërisë, lidhur me ecurinë e plotësimit të vendeve vakante në gjykatën e lartë, me qëllim plotësimin e vakancave në gjykatë kushtetuese nuk është bindëse. Ju disa herë sot këtu ju referuat numrit të vogël, pra jeni nisur nga për të mos cënuar funksionalitetin e gjykatave të apelit dhe gjykatës posaçme, apo për të siguruar një barazit kandidatëve që do të konkurrojnë për ngritjen e detyrë në gjykatën e lartë, sepse mundet hipotetikisht ishit përballë një numri të vogël të kandidimesh, nuk janë bindësi. Unë nuk di se cilat janë indikatorët apo treguesit që Këshilli i Lartë Gjyqësor ka marrë në konsiderat që ka arritur në këtë konkluzion, por për sa kohë vettingu, pra rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve, nuk është pengesë për të konkurruar për ngritjen e detyrë për gjykatën e lartë, pavarësisht nga sugjerimet dhe opinionet që mund t'japin edhe partnerët në këtë drejtim, me të cilët ju bashkëpunoni, është e pajustifikueshme shpallja e 6 vendeve vakante nga 15 që duhet të jenë nga radhë e sistemit gjyqësor. Sigurisht në këtë proces ku ndodhemi, gjithkush do duhet të japë më të mirën e vetë si institucion dhe në kohë. Pra, shqetësimi i plotësimit të vakancave në gjykatën e lartë lidhet me plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese dhe ky është shqetësim sot për opinionin publik. Pastaj, për të tjerat, unë dua të evidentoj faktin që Kuvendi i Shqipërisë në raport me Këshillin e Lartë Gjyqësor i ka përmbushur plotësisht detyrimet e veta. Keni një strukturë të miratuar në Kuvendin e Shqipërisë, keni një buxhetim në përputhje me atë strukturë që keni marrë nga Kuvendi dhe qeveria, edhe godinën ku do të vendosen institucionet e reja të drejtësisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurisë, është problem i zgjidhur nga ana e Kuvendit dhe qeverisë dhe shumë shpejt besoj ju do t'jeni në ambientet e reja, por qëndron shqetësimi që ju keni si Këshill në lidhje me burimet njerëzore dhe buxhetimin e sistemit të drejtësisë. Por në mbyllje do dua që edhe pjesë e rezolutës që do të miratojmë në Kuvend të jenë disa prioritete të punës së Këshillit Lartë Gjyqësor në raport me mbarvajtjen jo vetëm punës së Këshillit Lartë Gjyqësor, por dhe të sistemit gjyqësor në tërësi. Konkretisht, harta gjyqësore. Përfundimi sa më shpejt i këtij procesi, pra i hartës gjyqësore, do të bënte një rigrupim të burimeve njerëzore në varësi të ngarkesës punës dhe do të na krijonte një panoramë më të qartë edhe ne si Kuvend lidhur me funksionalitetin e sistemit gjyqësor në tërësi. Harta do të harmonizonte si duhet kërkesat që ka sistemi për burime njerëzore dhe bashkëpunimin e Këshillit Lartë Gjyqësor me shkollën e magjistraturës dhe rolin e Kuvendit në këtë proces. Duhet të pastaj kemi një panoramë edhe më të qartë lidhur me burimet njerëzore brenda sistemit. Ndërsa lidhur me treguesit e performancës së punës gjyqtarëve,
pra po vim në terenin konkret atje ku jepet drejtësia, apo me vonesat në dhënien e drejtësisë, apo me zbatimin e ligjit nga ana e gjyqtarëve në dhënien e drejtësisë, në çështje konkrete, e rëndësishme për Këshillin është bashkëpunimi i ngushtë me një institucion të ri që jemi në fazat e para të ngritjes, që është Inspektori i Lartë i Drejtësisë. Ju jeni qeveria e gjyqësorit, por cilësinë e vendimmarrjes apo veprimtarinë e përditshme të punës së gjyqtarëve në Republikën e Shqipërisë, besoj dhe që lidhet me llogaridhënien e këtij sistemi, besoj janë objekti drejt për drejt i punës së Inspektorit Lartë Drejtësisë, dhe unë në këtë drejtim do t'i kurajoja bashkëpunimin që ju si Këshill, si qeveria e gjyqësorit keni me këtë institucion. Në mbyllje, në këtë raportim të parë, unë kam vlerësimin tim maksimal për punën e Këshillit Lartë Gjyqësor, si në drejtim të funksionimit të këtij institucioni, por edhe të hartimit dhe kompletimit me aktet nënligjore të duhura për të garantuar veprimtarinë e këtij institucioni. Do t'i kurajoja një frym kolegjiale në vendimarrjen e këtij këshilli, pavarësisht se vendimarrja është individuale, nuk do të më pëlqente që shumica e vendimarrjeve të ishin 6-5, edhe pse kjo është çështje e bindjes brendshme të secilit nga anëtarët e Këshillit Lartë Gjyqësor, sepse edhe përbërja e Këshillit Lartë Gjyqësor në këtë format gjyqtar dhe laik në përbërjet e Këshillit e mundson në vlerësimin tim një vendimarrje ndoshta edhe më ndryshe. Gjithsesi, vlerësimet tona janë pozitive për punën e Këshillit Lartë Gjyqësor, janë pak për një institucion të ri, raportimi i parë ku vend apo 17 muaj punë, por në kushtet kur qytetarët presin produkt nga drejtësia e re, edhe Këshilli i Lartë Gjyqësor do duhet t'i bashkohet hapit me të gjitha institucionet e tjera për t'i arritur qëllimin final që ka sistemi i drejtësisë re që ne presim. Shumë faleminderit për raportimin zonja Llagami. Dua të falenderoj edhe anëtarët e tjerë të Këshillit Lartë Gjyqësor që ishin në linjë gjatë këtij raportimi, ndonse nuk patën mundësinë të shprehen, dhe ne si Komisioni Ligjeve unë do të e mirëpres sugjerimin e kolegut Fino dhe të koleges Hysi që ne të mos mjaftohemi vetëm me këtë raportim të Këshillit Lartë Gjyqësor Komisioni Ligjeve, por ju të keni dhe raportime të tjera periodike për problematikat të caktuara. Dua të falenderoj edhe zotin Qoku si zëvendës kryetar, zotin Toska, zonjën Ukperaj dhe zotin Bici si kryetar të komisioneve përkatëse në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Edhe me rat i fundit zonja Llagami, punoni vazhdimisht për pavarësinë tuaj institucionale. Të gjithë ne të tjerët kemi detyrimin kushtetues dhe ligjor ju përkrajnë aq sa na e lejon kushtetuta dhe ligji, por ka shumë rëndësi që ju të punoni vetë për pavarësinë tuaj. Edhe ca gojt liga që ka lidhur me mos shpalljen e vendeve vakante në herëzi për në gjykatën e lartë, ju t'u jepni përgjigjen e duhur ligjore. 13 vjet kërkon ligji për të qenë gjyqtar dhe për të konkuruar për ngritjen në detyrë, uroj që të mos jetë fakti që pritet të plotësoj kriterin e 13 viteve punë individ caktuar brenda sistemit gjyqësor për të konkuruar më pas për të bërë pjesë e gjykatës lartë. Dhe kjo lidhet drejt për drejt me autoritetin e Këshillit dhe me pavarësinë tuaj institucionale. Unë inkurajoj pavarësi, ky është detyrimi im si kuvend, por të jeni e bindur që edhe partnerët ndërkombëtar me të cilët ne aksesojmë sistemin e drejtësisë janë shumë të interesuar për pavarësinë e Këshillit Lartë Gjyqësor edhe të Këshillit Lartë Prokurorisë. Sepse ky ishte qëllimi i reformës së sistemin e drejtësisë, politika larg duart nga gjyqësori. Dhe mos e harroni këtë devizë të reformës së sistemin e drejtësisë. Faleminderit gjithëve dhe ditë mbar. Dhe ne vazhdojmë me seancën dëgjimore të radhës. Është raportimi i Këshillit Lartë Prokurorisë për veprimtarinë e këtij këshilli për vitin 2019 dhe unë do t'i kërkoj ndjes zotit Ibrahimi sepse seanca dëgjimore me Këshillin e Lartë Gjyqësor zgjati përtej
kohës së caktuar dhe që zoti Ibrahimi dhe kolegët e tij të Këshillit Lart Prokurorisë kanë ndjekur nga fillimi në fund online raportimin e Këshillit Lart Gjyqësor, dhe në fakt interesi është i përbashkët. Ne kemi marrë raportin e Këshillit Lart të Prokurorisë, ka patur dhe një raportim të zotit Ibrahimi në Komisionin e Ligjeve, ka edhe një material të shërbimeve të monitorimit kuvendit që u është shpërndar kolegëve, ndaj unë pa humbur kohë dua t'ja kaloj fjalën zotit Ibrahimi. Gjithmonë nëse do ishte mundur ta respektonim kohën në dispozicion për t'ju dhënë mundësinë edhe kolegëve për të bërë pyetjet dhe diskutimet e duhura. Mirë se erdhët komision zoti Ibrahimi dhe fjala është për ju. Mirë se ju gjetëm, zoti Manja, përshëndetje, mirë dita. Faleminderit për durimin që po tregoni për të kaluar në një seancë tjetër dëgjimore, pavarësisht se ajo e para ishte e gjatë dhe mendoj e dosshme për ju. Unë jam këtu i rrethuar nga kolegët e mi, drejtuesit e komisioneve të Këshillit, zoti Alfred Balla, zëvendës kryetar dhe drejtuesi i Komisionit për Përmirësimin Etik Profesional, zoti Bujar Sheshi, drejtuesi i Komisionit Disiplinës, zoti Sander Besi, drejtuesi i Komisionit Karrierës, zoti Tartar Baza, drejtuesi i Komisionit posaçëm për mbrojtjen e prokurorëve. Për ne mendoj që ishte privilegj që dëgjuam raportimin dhe diskutimet lidhur me raportin e KLG-s, sepse në këtë mënyrë kuptojmë pak më mirë edhe se çfarë intereson vërtet kuvendit dhe cila është mënyra më e mirë për të raportuar. Ky është raporti ynë i parë vjetor dhe unë kam kënaqësinë që në emër të Këshillit ta ndaj atë me ju. Është për ne një mundësi unike për t'i bërë të ditur kuvendit, institucioneve partnere dhe shoqërisë në përgjithësi një përmbledhje të veprimtarisë tonë gjatë vitit të shkuar, në këtë përvjetor të parë. Jam shumë dakord me atë diskutim që u bë gjatë seancës së raportimit të Këshillit Lart Gjyqësor, që ndoshta do ishte ide e mirë raportimi periodik afatshkurtër i këshillave. Kjo do na jepte mundësinë që të përqendroheshim në çështjet që janë vërtet me interes të përbashkët midis Këshillit dhe Kuvendit dhe shoqërisë. Siç e dini, kushtetuta e ka mandatuar Këshillin e Lartë të Prokurorisë që të veprojnë në prapavi të sistemit të prokurorisë, me qëllimin për të krijuar kushtet për suksesin e këtij sistemi në goditjen penale të krimit. Ka ana tjetër, suksesi në luftën penale kundër krimit është i mundur vetëm në rast se prokurorët e Republikës janë profesional, të pavarur dhe me integritet. Pikërisht këto tre fjalë, profesionalizmi, pavarësia dhe integriteti i prokurorëve përmbledhin qëllimin dhe objektin e punës të Këshillit, të cilit jemi përkushtuar gjatë vitit të kaluar dhe në vijim. Do të vërejni padyshim një dallim në fushën e veprimit midis Këshillit Lart Gjyqësor dhe Këshillit Lart Prokurorisë, ku fusha jonë e veprimit është paksa më e ngushtë. Reforma e thellë kushtetuese e vitit 2016 themeloi Këshillin e Lartë Prokurorisë si një organ të pavarur në nivelin kushtetues me përgjegjësi ekskluzive në fushën e statusit të prokurorëve. Pra ndryshe nga Këshilli Lart Gjyqësor, ne nuk kemi përgjegjësi në fushën e administrimit të sistemit të prokurorisë. Këto përgjegjësi janë veshur prokurorit të përgjithshëm dhe drejtuesve të prokurorive në çdo nivel. Përgjegjësitë e Këshillit shtrihen mbi të gjithë ciklin e jetës profesionale të prokurorëve, duke filluar që nga pranimi i kandidatëve për prokuror në shkollën e magjistraturës, emërimin e prokurorëve të rinj, saktimin e tyre në detyra konkrete, transferimin, ngritjen detyrë, gjithë pjesën e karrierës së prokurorëve dhe së fundi fare edhe disiplinimin në ato raste kur do të jetë i nevojshëm. Natyrisht që këto vendime të rëndësishme jetike për karrierën dhe për statusin e prokurorëve nuk mund të merren në mënyrë arbitrare. Kjo është e qartë dhe në këtë kuptim është gjithashtu në misionin e Këshillit që vendime të kësaj natyre, vendime kaq të rëndësishme për statusin e prokurorëve, të bazohen ekskluzivisht në vlerësimin e meritave të tyre profesionale dhe në rezultatet e verifikimit të figurës dhe të integritetit, cilat ne i bëjmë në mënyrë
të herpashershme në faza të ndryshme të karrierës së prokurorëve. Ky set kompetencash i është veshur Këshillit sepse ai është gjithashtu një organ i zgjedhur në mënyrë meritokratike, profesionale dhe të depolitizuar. Një gjë kjo e fundit e cila e but theksit edhe ju në fjalën përmbyllëse që bët të seancës së parë të raportimit të KLG-s. Ne në fakt kemi një përbërje të njëjtë me atë të Këshillit Lartë Gjyqësor, me 6 përfaqësues nga prokuroria dhe 5 përfaqësues nga avokatia, trupa pedagogëve dhe shoqëria civile, një përbërje e cila lejon një balancim të suksesshëm, do thosha, të interesave legjitime të prokurorëve me interesat e shoqërisë në përgjithësi. Është një formulë vërtet e zgjuar që mundson realizimin e njëkohshëm të disa qëllimeve. Nga njëra anë, vetë prokurorët përfshihen në mënyrë të efektshme dhe demokratike në qeverisjen e sistemit ku ata shërbejnë. Nga ana tjetër, kuvendi, përmes përfaqësuesve të tij në Këshill, bashkëqeveris sistemin e prokurorisë në emër dhe për llogaritë të shoqërisë. Krah kjo me trupën e prokurorëve. Unë dëgjova me interes komentet tuaja në lidhje me modelet e vendimarrjes që ju keni vërejtur në punën e KLG-s gjatë një viti, edhe u gjeta e përpërgatitur, në fakt, ne nuk kemi bërë një studim të raporteve të vendimarrjes këtu në Këshill, por mund të them me siguri që nuk kemi një model vendimarrjesh 6-5, gjë që tregon për një amalgamim të përfaqësuesve të grupeve të ndryshme të interesit këtu në Këshill. Është e sigurt që në ditët e muajt e parë të veprimit të Këshillit, ajo ndarja profesionale midis anëtarëve ka qenë më e theksuar, por dhe me kalimin e kohës ka ardhur duke u tretur. Unë premtoj të bëj një analizë të këtij lloji, por mund ta parathem me siguri rezultatin e saj, nuk do të gjeni një model vendimesh 6-5 në Këshill. Jam i sigurt që është më i çrregullt, gjë që mendoj indikon edhe natyrën e vërtetë të vendimarrjes në një organ kolegjial. Kjo është një formulë që ka një merit të madhe edhe depolitizimin e anëtarëve jo prokurorë. Unë kujtoj fare mirë që një nga objektivat e mëdha të reformës ishte pikërisht një gjetje e një formule që do të bënte shkëputje në asaj lidhjes umbilikale midis kuvendit dhe institucioneve të larta të drejtësisë. Dhe kjo formulë që u konceptua atëherë besoj që është interesante sepse unë mendoj që fal një procesi përzgjedhës meritokratik dhe të politizuar të anëtarëve që vinë nga jashtë sistemit, ja del që të krijojë një distancë midis organeve politike dhe anëtarëve të Këshillit, pavarësisht në llogaritë fundit ne anëtarët jo prokuror zgjidhemi nga kuvendi. Sa i takon premtarisë tonë gjatë vitit të shkuar, ne jemi të vetëdijshëm që premtaria jonë është shënjuar qartë edhe fort nga 2 procese. Procesi i parë ka qenë themelimi i prokurorisë posaçme dhe procesi i dytë ka qenë zgjedhja e prokurorit përgjithshëm. Procesi i parë zgjati plot 10 muaj e 8 ditë. Por më në fund ne ja dolëm që të dalim me një, pasi morëm vendimin për organikën fillestare të prokurorisë posaçme, ne vendosëm që do të ishte arsyeshme që prokuroria e posaçme të fillonte me një ekip prej 15 prokurorësh. Është një vendim i cili në të ardhmen nuk na takon më ne, por të takoj spakut vetë dhe kuvendit, të cilët në diskutime, negociata të drejtë për drejta midis tyre do të vendosin nëse është vendi për të ruajtur këtë organik, për të arritur, për të shpërtuar në varësi të treguesve të ngarkesës së punës edhe natyrisht të rëndësisë që ne si shoqëri do t'i vendosim në vijim si luftës kundër krimit ekonomik edhe krimit organizuar. Por pasi morëm këtë vendim të rëndësishëm për saktimin fillestar të organikës prej 15 prokurorësh, ne vijuam me përzgjedhjen e kandidatëve, patëm një prurje të arsyeshme, nuk ishte një prurje nga ato që do të kënaqte 100% nevojat tona si organ përzgjedhës, por sidoqoftë ne patëm mundësi të përzgjedhim 15 kandidat, 15 prokurorë potencial në SPAK, midis një grupi prej 23
kandidatësh. Procesi ishte i vështirë, mund të ndalem pak më poshtë në disa detaje lidhur me këtë proces. Siç e dini, pasi ne kryem detyrën tonë, ne gjithsesi nuk ishim në gjendje që t'i emëronim prokurorët e prokurorisë posaçme, sepse ligji parashikonte shkoqur dhe qartë që çdo prokuror mund të emërohet në prokurorinë e posaçme vetëm pasi të ketë kaluar vetimin në të dyja shkallat e tij. Dora dorës ne ishim në gjendje të bëjmë disa emërime, bëm 8 emërimet e para dhe në atë rast themeluam fillimin e premtarive nga SPAK. Pak më vonë, në 2 episode të ndryshme, ishim në gjendje që të emëronim edhe 3 prokurorë të tjerë. Dhe tani që flasim, jemi në pritje të vendimeve të organeve të vetingut për 3 kandidatë të tjerë që ne kemi përzgjedhur. Pra ne kemi përzgjedhur edhe 3 të tjerë. Zonja dhe zotrinj janë në fazat ndryshme të procesit vetingut, dikush është ende pa ushqyrtuar, dikush është në pritje të zbardhjes vendimit, gjë që është një vonesë do të thosha pa justifikueshme, dhe i treti është në pritje të vendimit në instancën e dytë të organeve vetingut. Jam i mirë është që u shpall data e dëgjesës së parë publike në Komisionin e posaçëm të apelimit, kështu që mendoj që jemi afër përfundimit të procedurave të vetingut në lidhje me 3 kandidatët e mbetur, dhe së shpejti besoj do të jemi në gjendje ta plotësojmë organikën e SPAK, por duhet të theksoj edhe një herë që plotësimi i organikës deri në këtë fazë është përtej mundësive tona, pasi duhet plotësohet kushti i kalimit të vetingut dhe topi është qartësisht në fushën e organeve të vetingut. Procesi tjetër i rëndësishëm ka qenë procesi i zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm. Këtu vepruam paksa më me vonesë në rast se gara për zgjedhjen e kandidatëve për zgjedhjen e prokurorinë e posaçme e hapëm literalisht një javë pasi ishim krijuar si institucion, sepse aty nuk kishim asnjë pengesë ligjore. Garën për prokurorin e përgjithshëm hapëm paksa më vonë sepse ligji kërkonte që ne të kishim përpara një rregullore të miratuar dhe vetëm te të vijonim, sidoqoftë ai proces zgjati 8 muaj pa 5 ditë, e në fund të këtij procesi ne mendoj që realizuam një garë e cila vendosi një standard sa i takon proceseve për përzgjedhjen e titullarëve të organeve të larta të drejtësisë, një standard që ka të bëjë qoftë me metodën e verifikimit të aftësive të secilit dhe çka është ndoshta më e rëndësishme, me transparencën që duhet të shoqërojë këtë proces. Ishte vërtet një proces që në një farë mënyrë u shndrua në një telenovel për opinionin publik, gjë që ne e konsideruam si një shprehje të interesit legjitim edhe të vëmendjes që publiku ka për mënyrën se si krijohen organet e reja të drejtësisë, dhe ne u përpoqëm të përgjigjemi aq sa mundëm me transparencë, siç e thash, por edhe me një punë metikuloze në vlerësimin e aftësive profesionale dhe të integritetit të kandidatëve. Natyrisht që unë e kuptoj që këto janë 2 proceset që kanë shënjuar punën tonë gjatë 2019-s, por në fakt veprimtaria e Këshillit ka qenë shumë e gjerë edhe e thellë. Unë dua të përmend shkurtimisht vetëm 3 drejtime kryesore të punës së Këshillit gjatë 2019-s. Drejtimi i parë, mua më pëlqen të them që ne, por edhe kolegjia në përgjithësi rezultati i reformës në drejtësi, gjatë vitit të kaluar kemi themeluar një sistem të vetingut permanent për prokurorët. I gjithë opinioni publik është natyrisht i informuar dhe ndjek me interes procedurat e vetingut jashtëzakonshëm që po zhvillohet në Shqipëri, por më pëlqen ta theksoj që ky proces po zhvillohet në Shqipëri është një proces i jashtëzakonshëm, i cili ka filluar para disa vitesh dhe do të përfundojë pas disa vitesh. Është e qartë çka presim nga ky proces, presim që të zërë fara e integritetit në sistemin tonë të drejtësisë, por duke qenë të vetëdijshëm çdo veprim i njëhershëm nuk është i mjaftueshëm, bazuar dhe në kërkesat e ligjit, ne kemi themeluar këtë sistem të vetingut permanent, i cili verifikon në mënyrë të posaçme integritetin dhe pasurinë e prokurorëve në faza të ndryshme të karrierës së tyre. Faza e parë është momenti kur ata bëhen gati të hyjnë në shkollën e magjistraturës, ne me atë rast bëjmë një
fotografim të imët të gjendjes së tyre pasurore dhe të rrjetit të tyre të interesave. Në çastin e dytë kur ne i rikthehemi këtij procesi të rëndësishëm është momenti kur studentët e shkollës magistraturës kanë kryer ciklin e plot studimeve atje dhe bëhen gati të emërohen si prokuror në sistem, ne bëjmë një fotografim të dytë të gjendjes pasurore dhe të rrjetit të tyre të interesave dhe pastaj sa herë që një prokuror ka ambicien që të ngrihet në një detyrë më të lartë, të bëjë karrierë, Këshilli rezervon një tjetër proces verifikimi të imët të pasurisë edhe të interesave dhe ky sistem krahas sistemit të deklarimit zakonshëm vjetor të pasurisë dhe të interesave, besoj që përbën një kuadër ligjor edhe procedural të mjaftueshëm për të garantuar në vimësi integritetin e sistemit tonë të drejtësisë. Është punuar shumë të drejtim, është miratuar një rregullore shumë e detajuar, një rregullore që jep mundësinë Këshillit të kuptojë thellë lidhur me këtë aspekt të rëndësishëm të profilit të një prokurori. Dhe ky është një drejtim i punës së Këshillit, të cilin do desha ta veçoj. Natyrisht ne i aplikojmë këto sistem të verifikimeve edhe në raste të tjera, edhe në rastet e kandidatëve për të komanduar si inspektor në inspektorit lartë drejtësisë në rastin e konfirmimit të detyrës kancelare. Pra është një sistem i plot i cili duke u aplikuar në vimësi do të ketë patjetër rezultate se i takon integritetit të prokurorëve. Po kështu ne gjatë vitit që shkoi do të thosha që kemi hedhur themelet e meritokracisë në sistemin e prokurorisë, duke hartuar rregulla sa komplekse aq edhe të efektshme për identifikimin edhe individualizimin e rezultateve profesionale të prokurorëve. Përdorimi pastaj çka është më e rëndësishme të këtyre rezultateve si bazë ekskluzive për të gjitha vendimet e Këshillit mbi karrierën e prokurorëve. Këtë drejtim e kemi ndjekur në dy momente. Momenti i parë ka qenë hartimi i një rregulloreje për vlerësimin e aftësive etike dhe profesionale të kandidatëve për në prokurorinë e posaçme. Dhe aty ne kemi testuar efektshmërinë e këtij mjeti për të kuptuar se kush vlen çfarë. Mund të them me një dozë vetkënaqësie, cilën e ndaj me gjithë kolegët këtu, që ne në rastin e përzgjedhjes kandidatëve e më tej prokurorëve për në prokurorinë e posaçme, ishim vërtet në gjendje të kuptonim atë që thash më lart në mënyrë lakonike, kush vlen çfarë. Kemi një sistem i cili na lejon të futemi në thellësitë e performancës profesionale të prokurorëve, na lejon gjithashtu të shikojmë edhe aspektet e integritetit të tyre për të kuptuar me të vërtetë se kush më i mirë dhe kush vlen për të shkuar përpara në karrierë. Eksperienca që patëm me prokurorinë e posaçme po na shërben tani për të finalizuar një rregullore permanente për karrierën, për ngritjen e detyrë të prokurorëve dhe për lëvizjet paralele të prokurorëve nga një pozicion në tjetrin, me idenë themelore që këto të jenë procese kompetitive të bazuara ekskluzivisht në merit. Jemi të bindur që në rast se ne jemi në gjendje të identifikojmë meritën rast pas rasti në vendimet që ne marrim për karrierën e prokurorëve, në një afat të mesëm ne do të jemi në gjendje të instalojmë një sistem meritokracie në sistemin e prokurorisë ku më të mirët sistematikisht marrin pozicionet më të larta dhe më të kërkuara në sistem. Efektet e kësaj politike, që unë i quaj në mënyrë të shkurtuar instalimi i meritokracisë në sistemin e prokurorisë, në cilësinë e punës, në shpejtësinë e saj dhe në integritetin e prokurorëve janë me të vërtetë të thjeshta për tu imagjinuar. Dhe një drejtimi tretë, gjatë cilit Këshilli ka operuar në vitin e ka kaluar, kanë qenë edhe disa episode sporadike ku ne kemi vepruar sipas perceptimit ton në interes të mbrojtjes së pavarësisë së prokurorëve. Janë 3 raste kur në gjykimin e Këshillit pavarësia e prokurorisë ose prokurorëve të veçantë është vënë në pikpyetje si rezultat i formave të ndryshme të presionit që kanë ardhur nga burime të ndryshme, ndonjëherë
burime të mirëfillta politike, ndonjëherë burime mediatike. Kam fjalën këtu për zhurmën që shoqëroi krijimin e prokurorisë posaçme dhe emërimin e drejtuesit të saj, por edhe për disa episode që kishin bërë me komente nga ana e politikanëve të lartë lidhur me prokurorën e detyrë. Edhe Këshilli në ato raste ka gjykuar që ky është rasti për të përcjellë një mesazh që sistemi i prokurorisë do duhet veprojë në kushte të pavarësisë plot dhe që i vetmi autoritet që mund të ndikojë mbi jetën profesionale të prokurorëve është Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Dhe si thua me këtë drejtim të tretë punës, në një farë mënyrë kemi kompletuar atë qasjen tonë të 3 fisht tek administrimi i detyrave tona, sepse në llogaritë fundit dhe në mënyrë të përmbledhur ne vërtet e quajmë veten tonë përgjegjës për të garantuar këto 3 gjëra: integritetin e prokurorëve, profesionalizmin e tyre dhe pavarësinë e tyre. Unë dua ta ndal këtu këtë raportim të shkurtër, sepse gjithçka tjetër do të jetë është teknike dhe ka të bëjë me fakte të cilat janë raportuar në dokumentin që ju keni përpara, dhe bashkë me kolegët këtu kuptuam që ndoshta mënyra më e mirë për të vijuar është që t'u lejoj fjalën ju për pyetje dhe shqetësime më konkrete. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Ibrahimi. Unë zonja Bushka si relatore e ka fjalën, e më pas kolegët për pyetje dhe diskutime. Faleminderit kryetar, faleminderit zoti Ibrahimi dhe përfaqësuesit e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Unë në fakt do të bazohem në raportin e monitorimit që është shkruar nga shërbimet e kuvendit, bazuar në raportin vjetor dhe informacionin e paraqitur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, duke u fokusuar në thelbin e arsyeve se pse ne i zhvillojmë këto seanca raportimi vjetor. Në fakt, qëllimi kryesor është të kuptohet gjendja e sistemit dhe secili të kuptoj rolin e vet se si brenda tagrave kushtetuese dhe ligjore të bëj të mundur nëpërmjet detyrës së vet që sistemi të përmirësohet dhe gjërat të ecin para ashtu siç të kanë qenë fryma e reformës në drejtësi. Bazuar në raportin e monitorimit të shërbimeve të kuvendit, është për të vlerësuar në fakt vëmendëria e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, sepse në këto 17 muaj jetë të një organi të ri të drejtësisë, ashtu si dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor, kanë pasur pothuajse të njëjtën detyrë. Dhe kjo ka të bëjë me hartimin dhe miratimin e akteve nënligjore. Nëse i marrim në analizë sa punë dhe volum kanë ligjet e paketës reformës në drejtësi, pak a shumë i njëjti volum vjen dhe për aktet nënligjore, të cilat e bëjnë të pamundur nëse nuk miratohen, pra hartohen fillimisht dhe pastaj miratohen, zbatimin me efektivitet të gjithë mekanizmave që u paraqitën nëpërmjet paketës reformës drejtësi. Dhe unë mendoj që këshillat që do të vinë më vonë do ta kenë më të lehtë punën e tyre, sepse gjithë shinat e akteve nënligjore sot janë tashmë të miratuara, le të themi më shumë se 80% e akteve nënligjore janë hartuar dhe miratuar dhe konkretisht për Këshillin e Lartë të Prokurorisë shoh që janë 278 vendime për çështje të ndryshme, të cilat lidhen kryesisht me rregullimin e veprimtarisë institucionit, hartimin dhe miratimin e rregulloreve për mirë administrimin e prokurorive, fillimin dhe përfundimin e procedurave për krijimin e prokurorisë posaçme, fillimin dhe përfundimin e procedurave për përzgjedhjen e prokurorit përgjithshëm apo nisjen e procesit të emërimit magjistratëve të rinj. Pra të gjitha këto përfaqësojnë punë të kryer, punë që kërkon edhe investim profesional, edhe kujdes në zbatimin e ligjit dhe përputhshmëri me frymën e reformës në drejtësi. Komisionet e përhershme pranë KLP-s janë ngritur dhe kanë filluar punën e tyre, kanë marrë vendime të rëndësishme, janë 4 komisione siç i prezantoi dhe vetë kryetari. Unë do të ndalesha vetëm në disa akte që janë të rëndësishme dhe që i vlerësoj që tashmë janë në fuqi, duke filluar që nga rregulloret për veprimtaritë jashtë funksionit prokurorit, rregulloria për vlerësimin etik dhe profesional subjekteve në procesin e rivlerësimit, rregulloria për kriteret dhe procedurat e përzgjedhjes kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, e cila në fakt përcaktoi procedurat dhe kriteret për zhvillimin e një procesi selektiv, objektiv, transparent dhe gjithëpërfshirës dhe pati një rezultat shumë pozitiv me zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm në vitin e kaluar dhe më pas në kuvend.
Gjithashtu, rregulloria për kriteret dhe procedurat për ngritjen në detyrë të prokurorëve pranë prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe ngritja e vetë komisionit posaçëm për vlerësimin e kandidatëve për këtë prokurori. Siç e shpjegoi vetë kryetari, për të mos rënë në përsëritje, e curi është bërë nga sa i takon së detyrë Këshillit të Lartë të Prokurorisë, pritet sigurisht procedurat të kryhen nga organet e vettingut në mënyrë që dhe vakancat e mbetura pezull të plotësohen. Gjithashtu rregulloria tjetër shumë e rëndësishme dhe unë këtu besoj që zonja Hysi do më mbështesi, ka të bëjë me rregullat dhe garantimin e mbrojtjes detyrueshme dhe caktimin mbi bazën e parimit të rotacionit të avokatit mbrojtës nga lista avokatëve që ofrojnë shërbimet e ndihmës juridike dytësore në procesin penal. Është një çështje që e kemi ngritur vazhdimisht në komision, sepse duke i parë në harmoni ligjet e reformës në drejtësi, ligji i ndihmës juridike, pakti rregullore të Këshillit të Lartë të Prokurorisë do të mbetej i pazbatueshëm dhe është, le të themi, një nga më të rëndësishmet si akte në kuadër të zbatimit të ndihmës juridike dytësore, sepse në procesin penal kjo përbën dhe një garanci të procesit rregullt ligjor. Kjo është marrë që në 2019 në nëntor ky vendim dhe këtu do doja të theksoja që pyetjeve që vijnë nga institucionet ndryshme shtetërore që nuk mundet të zbatojnë sot gjykatat, detyrimet në lidhje me ndihmën juridike dytësore se skandal aktet janë të pabaza, pra sepse akti është që në nëntor të 2019-s. Ndërsa sa i takon vendimit ose rregullave për meratimin e rregullave transferimit të procesit administrativ të prokurorive të krimeve të rënda, edhe këtu kemi plotësuar kuadrin në ligjor me një vendim të dhjetorit 2019. Janë hartuar dhe meratuar metodologji të rëndësishme nga ana e Këshillit, siç është ajo për vlerësimin e kandidatëve për drejtues të prokurorive të posaçme dhe ajo për renditjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Është kryer një punë voluminoze sa i takon procesit të rivlerësimit të subjekteve përkatëse, janë rreth 44 raporte vetëm vitin e kaluar. Ka pasur vetëm Komisioni i përhershëm i disiplinës rreth 40 projektakte administrative për çështje që lidhen me etikën. Caktimi përkohshëm në 15 raste në pozicionin e drejtuesit prokurorive në sistemin e prokurorisë dhe riemrimin e prokurorëve rreth 21 me afat të përkohshëm, duke mundësuar vazhdimsi normale të punës. Ne gjithë e dimë që sistemi ka problematikat e veta për shkak të vakancave që krijohen nga procesi vettingut dhe pa diskutim është detyrë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë që të marrë masa për të plotësuar këto vakanca në mënyrë që administrimi në çdo prokurori të ecë përpara, si dhe puna me hetimin të mos pengohet. I rëndësishëm, shohun, është edhe bashkëpunimi me ekspertë angazhuar pranë Euraliusit për krijimin e databazës me dhënat e prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, që quhet M-Files ose sistemi i dhënave të magjistratëve, ku janë hedhur deri më sot rreth 330 dosje personale me informacion të detajuar për secilin prokuror. Miratimi i listës përfundimtare të kandidaturave për prokurorin e përgjithshëm dhe për prokurorin e posaçme është përsëritur disa herë dhe mendoj se nuk kemi nevojë që të thellohemi, pavarësisht se shërbimet e monitorimit e kanë detajuar këtë proces dhe këtu më vjen mirë të them vetëm që ky proces ka qenë transparent, me gjithë vështirësitë që kanë hasur këshillat në fillim të punës tyre dhe që ndoshta kanë ende për shkak të ambienteve të pafavorshme, të paplota për të kryer funksionet. Transparenca në vitin 2019 ka qenë kryer në mënyrë efektive. Tash nga problematikat që kanë nxjerrë komisioni, shërbimi i monitorimit në kuvend, mendoj se të gjitha lidhen me ato që janë më kryesore, lidhen me rastet e procedimeve disiplinore. Ankesat e qytetarëve apo të institucioneve në KLP kanë qenë të larta, por vihet re që nga rreth 280 praktika, 170 janë arshërvuar sepse nuk plotësonin kriteret e pranueshmërisë, 72 praktika kanë marrë përgjigje orientuese dhe 38 janë përcjell pranë prokurorit përgjithshëm për verifikim nëse ka rast për shkelje disiplinore për hetim apo jo. Dhe disa të tjera janë mbyllur pa veprime për efekt të kalimit të afatit të parashkrimit. Puna sa i takon trajtimit të ankesave për hetim disiplinor, gjithë jemi koshient për faktin që patjetër është vonuar për efekt të mungesave në legjislacion, si rrjedhoi vendimeve të gjykatës kushtetuese, të cilat i lanë vakum ligjor ligjeve të paketës reformës drejtësisë, sa i takon masave disiplinore dhe shkeljeve përkatëse, si dhe më pas ndërveprimi që kanë të dy këshillat edhe me ngritjen e inspektorit lartë të drejtësisë. Të dyja si probleme janë superuar dhe
Gjithsesi, mendoj që për 2020-ën ky problem do të Raportet e vlerësimit që kryen Këshilli i Lartë i Prokurorisë në kuadër të procesit të vettingut do duhet patjetër të vijojnë me një shpejtësi në rritje, megjithatë gjatë 2019-s vihet re se ka 20 raporte më shumë nëse krahasohet 6 mujori dytë me të parin. Sa i takon strukturës, besoj se edhe këtu janë njëjtat probleme siç i ka Këshilli i Lartë Gjyqësor, që është realizuar deri në masën 69% për efekt të gjitha problematikave që këshillat sot kanë, mungesës së hapësirave të nevojshme për të rekrutuar staf apo buxheteve të alokuara mbas një periudhe disa mujore pas miratimit. Gjithsesi kjo është një kërkesë që duhet patjetër në 2020-ën të trajtohet dhe brenda vitit të plotësohet struktura e miratuar. Atëherë për vitin 2020, rekomandimet e para, pa mbaruar kjo seancë, sepse sigurisht ne do ta përmirësojmë dhe kolegët do të kenë mundësi të shprehin mendimet e tyre, unë do të sugjeroja që rregulloria për organizimin e brendshëm të Këshillit duhet detajoj procesin vendimarrës dhe linjat e komunikimit dhe të veprimit administrativ në funksion të realizimit të detyrave dhe objektivave, dhe kjo besoj është tashmë në proces, por duhet të mbyllet sa më parë. Të vijoj procedura për përzgjedhjen e prokurorëve të tjerë të prokurorisë së përçarshme për të bërë të mundur plotësimin e vakancave në këtë institucion. E tham që nuk është gjithçka tashmë në dorë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, po menjëherë sa për procesi vettingut të mbarojë, nuk duhet humbur kohë me vijimin e procedurave. Të finalizohen dhe të miratohen aktet ligjore normative, të cilat normojnë administrimin e karrierës së prokurorëve në përputhje me meritat profesionale të secilit. Duhet pa diskutim që nga ju, nga organet e drejtësisë së re, të bëhen analizat sakta nëse ka nevojë për përmirësime ligjore, nëse kanë lindur probleme nga zbatimi i legjislacionit, cilat eksperienca kanë vështirësi, cilat paraqiten si problematike, në mënyrë që gjithë së bashku në bazë të detyrave kushtetuese dhe ligjore që kemi, të mos lejojmë krijimin e problematikave nga veprime që mund të kryejmë gjithsekush nga ne sipas tagrave që kemi. Si dhe të merren masat për emërimin sa më shpejt magjistratëve të profilit prokuror që kanë përfunduar shkollën e magjistraturës, për cilët ka përfunduar verifikimi i pasurisë dhe i figurës. Këto janë pak a shumë në mënyrë të përmbledhur, që mos zgjatem më për të lënë kohë edhe kolegëve për pyetje dhe për mendime të ndryshme. Faleminderit, kryetar. Faleminderit zonja Bushka, edhe për respektimin e kohës së relatimit. Kolegët për pyetje, kush e do fjalën? Po, zoti Xhafaj. Faleminderit. Je dakord edhe me vlerësimin e relatores. Afroni pak më afër mikrofonit që të mos dëgjoni me shkputje. Jo, mund mos i vendosni kufjet, por vetëm afroni afër. Po, tani dëgjoni mirë. KLP ka bërë një punë shumë të mirë, vlerësuar pozitivisht dhe mbështes konsideratat e dhënë nga relatoria, zonja Bushka, lidhur me raportin dhe veprimtarinë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë për vitin 2019. Ajo që konstatoj unë është fakti që vendimarrja e Këshillit ka qenë fokusuar në 2-3 prioritete shumë të rëndësishme, që kanë përbërë dhe interes në funksion të nevojës për të bërë funksionale sistemin e prokurorisë, por dhe në raport me pritshmëritë e publikut, siç janë zgjedhja e prokurorit përgjithshëm dhe ngritja e strukturës së posaçme antikorrupsion ose ndryshe SPAK-ut. Janë të dy arritje të vlerësuara dhe transparenca, në mënyrë veçantë transparenca e këtij procesi ka qenë një përvojë lavdërueshme dhe duhet në konsideratën time vlerësuar si një standard për të dy qeverisjet e sistemit në procese të ngjashme, të ardhshme në të ardhmen në veprimtarinë e tyre. Shpresoj që ky vlerësim të jepet edhe cilësisë së përzgjedhjes, pasi pritshmëria është shumë e lartë dhe sfidat janë shumë të mëdha. Kryetari i Këshillit i mshoi fort dhe me drejt pavarësisë së institucionit prokurorisë dhe vetë prokurorëve, dhe kjo është thelbësore. Por ajo mbetet qëllim në vetvete dhe nuk
mund të shndrohet në të kundërtën e vet, nëse nuk shoqërohet me përgjegjshmërinë dhe llogaridhënien e provuar kjo me tregues dhe rezultate konkrete. Ndaj, në këtë kontekst, unë do dëshiroja që lidhur me eficiencën e punës së Këshillit dhe rezultatet edhe rolin e tij në sistem të ngret disa pyetje. Pyetja e parë është, Zoti Ibrahimi, sa akte të karakterit rregullator të parashikuar do duhet të miratonte Këshilli i lartë i prokurorisë në përmbushje të detyrimeve të ligjit. Sa janë miratuar prej tyre dhe sa janë në proces? Dhe a ka një kalendar për mbylljen e këtij procesi të vonuar në vlerësimin tim? Dhe sidomos për ato që lidhe me pikat Q, E dhe F të ligjit 159 të ligjit për qeverisjen. Pyetja e dytë. Këshilli ka mungesë të 2 anëtarëve që vinë nga radhët e prokurorëve. Pse nuk hapet procesi? Ka ndonjë arsye ligjore, procedurale, apo në qëllim tjetër për të rregulluar përbërjen e anëtarëve të Këshillit sipas interesit të njërit apo të tjetrit. Së treti, marrëdhëniet e Këshillit të lartë të prokurorisë me zyrën e prokurorit përgjithshëm. A ka nevojë për një bashkëpunim për një marrëveshje bashkëpunimi për të përcaktuar qartë kornizën e përgjegjësive dhe mënyrën e bashkëpunimit për shkak të ndërthurjes së fushës suaj të veprimit? Dhe nëse po, që në gjykimin tim është e nevojshme, a kemi sot një të tillë apo punohet për ta pasur? Së katërti, Kuvendi në reflektim të një vendimarrje të gjykatës kushtetuese ka miratuar disa ndryshime të rëndësishme në ligjin për organet e qeverisjes. Ka aty dispozita të rëndësishme, siç janë nenet 5 fraksion 1, shkelet disiplinore në lidhje me ushtrimin e funksionit dhe neni 5.2, shkelet disiplinore jashtë ushtrimit të funksionit. Janë 2 dispozita shumë të rëndësishme, që ruajnë pavarësinë, përgjegjshmërinë dhe autoritetin e Këshillit. Pyetja ime, dhe nuk besoj se është rastësore, është: a janë konstatuar në veprimtarinë e anëtarëve të Këshillit raste apo praktika që i vendosin anëtar të veçantë të tij në kushtet e shkeljes së parashikimeve të këtyre dispozitave? Dhe nëse po, cili ka qenë qëndrimi i këtij organi kolegjial? Pyetja tjetër që bëra dhe kryetares së Këshillit Lartë Gjyqësor. Cili është efekti në vendimarrjen e Këshillit i pranisë në përbërjen e tij të anëtarëve jo prokuror? Ju bët një shtjellim gjatë për ta mbështetur të risi dhe unë nuk i heq asnjë presje atij arsyetimi që bët ka pasur hartusit dhe vetë ligjvënësi në këtë risi që ka sjell në formatimin e 2 qeverive të gjyqësorit dhe të prokurorisë. Pyetja është se sa ka sjell kjo efekt në cilësinë e kësaj vendimarrje? Sa i ka dhënë kjo më shumë përgjegjshmëri dhe transparencë vendimarrjes së Këshillit tuaj? Natyrisht Këshilli është një këshill i prokurorëve në shumicën e tij dhe për fat të mirë prokurorët që keni ju aty janë prokurorë me shumë integritet dhe gjë që ndihmon pjesën e anëtarëve që jo prokuror në ushtrimin e funksioneve të tyre për të përshtatur më mirë me sistemin, por ama nga ana tjetër vetë roli i kësaj pjese të Këshillit është shumë i rëndësishëm në një vendimarrje që ndihmon përgjegjshmërinë edhe transparencën. Dhe e fundit, tjetër që po e bëra për kryetaren e Këshillit të Lartë Gjyqësor, përse nuk bëhen publike qëndrimet
e pro dhe kundër të antarëve të Këshillit, si në vlerësimin tim si domosdoshmëri për treguar përgjegjësien, përgjegjësinë e gjithë secilit prej tyre në raport me vendimarrjen dhe me këtë përgjegjësi të madhe që kanë marrë përsipër në drejtimin dhe një pushtetit e një strukture të rëndësishme siç është ajo e prokurorisë. Këto kam. Faleminderit. Gjafaj, zoti Ibrahimi, fjala është për ju për të dhënë përgjigjet për pyetjet e kolegut Gjafaj. Faleminderit zoti Manja, faleminderit Gjafaj për pyetjet. Në pritje të identifikimit të informacionit në lidhje me numrin e rregullorëve që janë miratuar dhe atyre që nuk kanë miratuar ende, unë po filloj të përgjigjem pyetjeve të tjera, duke filluar nga kjo e fundit, edhe për faktin që përgjigjja ime do të jetë e ngjashme me atë të zonjës Llagami. E kuptoj shumë mirë shqetësimin tuaj. Në fakt, një institucion i lartë vendimarrës, siç është Këshilli i Lartë i Prokurorisë, arrin të bëj prezente në publik, jo vetëm linjën kryesore të mendimit, e cila materializohet në vendimin final, por edhe linjat paralele të arsyetimit, të cilat nuk gjehen vend në vendimin final, është vërtet një institucion i standardit të lartë. Është e vërtet që ligji e lën në diskrecionin e secilit prej antarëve artikulimin ose jo të pozicionit të tij apo të saj kundër. Kushte ne nuk kemi qenë në gjendje që të japim rezultat në këtë drejtim, pra kush ka qenë kundër thjesht ka votuar kundër ose ka pikëzuar në atë mënyrën që favorizon një kandidat e ndëshkon një kandidat tjetër, por nuk kemi një sistem të regjistrimit edhe pastaj të raportimit të argumentave të pakicës. Është diskutuar këtu në Këshill një rregull i cili ende nuk është sankcionuar për arsyetimin, justifikimin e votës së secilit. Unë mendoj që ne do kemi një mundësi, kur të miratojmë rregullorën tonë të brendshme, për ta prezantuar të konceptin e justifikimit të votës. Unë mendoj që është një metodë shëndetshme pune që i bën mirë punës së Këshillit e natyrisht edhe ndikon në cilësinë e rezultateve të tij. Kështu që natyrisht do jetë një mendim i Këshillit, por unë duke kuptuar rëndësinë e këtij personalisht, duke kuptuar rëndësinë e këtij problemi, do të propozoj që në rregullorën e brendshme të Këshillit të zërë vend si kërkesë pikërisht kjo, pra justifikimi i votës nga secili antar. Pra për çdo vendim nuk do mjafton thjesht një ngritje dore, por do duhet edhe të shpjegohet qëndrimi i antarit. Të paktën në seancën plenare e cila regjistrohet, në praktik punë ne e bëjmë, më thënë drejtën. Domethënë një antar i cili mban një qëndrim, shpesh në çdo rast e artikulon qëndrimin e tij, ky qëndrim regjistrohet dhe pastaj bëhet publik përmes procesverbalit tonë. Por sidoqoftë nuk është diçka 100% e njëjtë me atë që keni në mend ju, me sa duket. Ju keni në mend një pozicion pakice. Në këto raste, kjo që them unë është diçka paksa e ndryshme, është pak e vështirë sepse ndonjëherë mund të jenë kundër 5 antarë, po janë kundër për 5 arsye të ndryshme, natyrisht që do të ishte paksa çorientuese mendoj unë për ata që e ndjekin nga larg punën e Këshillit, që të shikonte kaq shumë opinione paralele, po sidoqoftë ne mund të bëjmë diçka për ta zbutur këtë problem, dhe ndoshta ajo që thash është një hap në këtë drejtim. Në lidhje me, po i marr nga fundi pyetjet tuaja. Në lidhje me pyetjen tuaj për efektin që ka pasur në cilësinë dhe integritetin e vendimarrjes së Këshillit, prania e jo prokurorëve në Këshill. Ju e dini po aq mirë sa unë që unë jam një mbështetës fanatik i kësaj formule, i formulës së bashkëqeverisjes të sistemit prokurorisë, gjithmonë me atë idenë themelore që as gjyqësori, as prokuroria nuk janë pronë e gjyqtarëve ose e prokurorëve, ato janë institucione shtetërore dhe si tilla do duhet të përgjigjen interesat të shoqërisë më të gjerë. Unë mendoj që efekti i pranisë së jo prokurorëve në sistem është pozitiv. Më duhet të them që është shumë e thjeshtë ta fitosh të garë në krahasim me mënyrën se si janë bërë të njëjtat punë në të kaluara.
Unë kujtoj që vendimet për karrierën e prokurorëve janë marrë pa transparencë, pa diskutim, praktikisht nga një njeri vetëm, pavarësisht se ka ekzistuar një këshill i prokurorisë me funksione këshillimore. Thjesht fakti që sot vendimarrja është e gjerë dhe që është publike, besoj që ka pasur efekte pozitive për cilësinë e vendimarrjeve tona. I mbetet opinionit publik dhe juve natyrisht cilësinë e zëdhënësit të tij që të jepni gjykimin përfundimtar, por unë mendoj që kemi një rritje cilësore dhe kjo i dedikohet edhe pranisë të jo prokurorëve në këshill. Pyetja juaj që ka të bëjë me rastet kur janë vërejtur probleme me të themi prezumime të konflikteve të interesit, të shkeljeve disiplinore nga ana e antarëve të këshillit në rastet e vendimarrjeve, unë mendoj që forma më standarde se si shfaqen këto situata janë dyshimet për konflikte interesi në rastin e vendimarrjeve. Megjithatë, nëse kishin ndërmend diçka më konkrete, ndoshta mund ta thoni pak më vonë, po sa i takon këtij fundit, po ne shpesh kemi dyshime që antarët veçantë mund të kenë konflikt interesi në lidhje me një vendimarrje. Dhe natyrisht ja lëm në radhë të parë vetë antarëve që ta identifikojnë nëse kanë apo s'kanë konflikt. Kemi pasur raste në këshill kur antarët të këshillit kanë dalë jashtë sallës duke shpjeguar arsyeën sepse po e bëjnë këtë. Kemi pasur raste kur disa antarë kanë pasur dyshime që antarë të tjerë kanë pasur konflikt interesi dhe e kanë ngritur publikisht të shqetësim, kur ka pasur divergjenca midis antarit që mendon që një koleg ka konflikt interesi dhe antari tjetër që është si thua në thonjza i dyshuar, kur ai ka menduar që jo, nuk ka konflikt interesi, çështja i është nënshtruar votimit në këshill. Pra ne në mënyrë transparente i kemi trajtuar këto situata. Themi dyshimet, mendimet që dikush mund të veprojë në kushtet e konfliktit të interesit. Sa i takon pyetjes tuaj në lidhje me pyetjes tuaj lidhje me marrëdhëniet me prokurorin e përgjithshëm. Është e vërtetë që ne na lidh puna shpesh me prokurorin e përgjithshëm. Për disa arsye. Ne jemi autoriteti që marrim vendimet në lidhje me karrierën e prokurorëve, që do të thotë që ne mund të marrim një prokuror nga një prokurori ta shpijojmë në një prokurori tjetër, gjithmonë në kushtet e zbatimit të kërkesave të ligjit për procedurat dhe për përqimin në ato raste kur ai kërkohet. Këto janë vendime të cilat nuk mund të merren kursesi në terr, janë vendime që duhet të merren në kushtet e një informacioni të plotë dhe të saktë për ngarkesën e punës së prokurorive në përgjithësi, ngarkesën e punës të secilit prokuror në veçanti edhe të tipologjisë së çështjeve në raste të veçanta, sepse ka zyra të prokurorisë janë më të ekspozuara ndaj disa tipologjive të çështjeve në krahasim me zyra të tjera. Kto janë tre informacione, të cilat ne i administrojmë në rastet e vendimeve tona për lëvizjen e prokurorëve. Këto informacione tipikisht zotërohen edhe ndahen me ne nga prokurori i përgjithshëm. Dhe kjo është një fushë veprimi e cila na sjell në mënyrë konstante në kontakt me prokurorin e përgjithshëm. Një fushë tjetër veprimi e cila na ka shoqëruar për një farë kohe ka qenë shqyrtimi nga ana jon i ankesave nga ana e publikut, që gabimisht adresoheshin në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, dhe unë shpresoj që me këtë rast ndoshta të ndihmoj për sqarimin e sadopak të opinionit publik. Por ju them atyre që Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk është adresa e dur për depozitimin e ankesave kundër prokurorëve. Ne jemi gjykata që në instancë fundit gjykojmë shkeljet e prezumuara të prokurorëve. Adresa e dur që tashmë për fat mirë është e hapur dhe në funksion është inspektori i lartë i drejtësisë. Por sa kohë që inspektori i lartë i drejtësisë nuk ishte në funksion, ne gjitha këto ankesa e kemi përcjell prokurorit përgjithshëm, i cili kishte trashëguar për periudhën tranzitore funksionin e hetimit të ankesave. Fusha të tjera që na lidhin me prokurorin e përgjithshëm padyshim janë edhe administrimi i sistemit në përgjithësi, është kompetencë e tij, nuk është e jona. Megjithatë, vendimet tona lidhur me karrierën e prokurorëve është e rëndësishme që të merren edhe duke pasur një kuadër të qartë informacioni lidhur me problematikën e godinave, të buxheteve, të policisë gjyqësore e kështu me radhë, sepse ndonjëherë aty ku mungesat në mendimës me oficer policisë gjyqësore janë më të mëdha, mund të jetë arsyeshme që të alokohet numër më i madh prokurorësh. Këto janë pak a shumë tre drejtimet
ku konsumohet marrëdhënia jonë me prokurorin e përgjithshëm. Është një ide shumë e mirë vërtet që ne të konceptojmë një marrëveshje kuadër për ta sheshuar dhe për ta lehtësuar këtë marrëdhënie me prokurorin e përgjithshëm, e cila do të jetë ndihmësi e rëndësishme për ne. Mendoj që nuk do të jetë vështirë që Këshilli këtë ide ta pranojë dhe ta kthejë në një marrëveshje, një projekt marrëveshje me prokurore. Madje më kujton kolegu Sheshi që edhe vetë prokurori i përgjithshëm në platformën që i prezantoi Këshillit përpara se Këshilli të vendoste për propozimin për emërimin e tij, kishte këtë propozim konkret, kështu që do ta kemi se thua të lehtë edhe nga pala tjetër. Sa i takon çështjes së mungesës së dy anëtarëve, është një çështje vërtet shumë e rëndësishme. Faktikisht, si gjendja aktuale e Këshillit të Lartë Prokurorisë trafton urdhërimin kushtetues për atë përbërje me një epërsi të lehtë të prokurorëve. Kushtetuesi bërësi ka gjykuar që kjo epërsi e lehtë e prokurorëve në këtë Këshill është formati i duhur për të bërë vendimet më të mira të mundshme në lidhje me karrierën e prokurorëve. Dhe në këtë situatë nuk e kemi për shkak të mungesës së dy prokurorëve. Këshilli i Lartë i Prokurorisë faktikisht ka pësuar dëme të mëdha si rezultat i procesit të vettingut. Kujtoj që 4 anëtarë të Këshillit të Lartë Prokurorisë ishin të tillë në ditën e parë të konstituimit nuk janë më sot në Këshill. Edhe është vërtet shumë e vështirë të zëvendësosh humbjen, sepse ajo nuk është thjesht numerike, kuptoj me drejtë, është një humbje kapacitetesh profesionale dhe humbje njerëzore, sa na takon ne. Megjithatë, ajo që ka mbetur për të bërë për të plotësuar numrin e anëtarëve prokuror, në fakt i takon prokurorit përgjithshëm, me sa di unë nga kontaktet që kemi pasur me të, thjesht pritet përfundimi i periudhës zyrtare të pandemisë për të bërë të mundur një mbledhje masive të prokurorëve, sepse kujtoj që duhen mbledhur në një ambient pothuajse 300 prokurorë. Edhe kjo ka vështirësitë e saj në kushtet e nevojës për të mbrojtur nga risku i infektimit. Sidoqoftë, unë e di që çështja është në majën e agjendës prokurorit përgjithshëm, kështu që shpresoj që brenda verës t'i kemi edhe kolegët që i presim me padurim nga radhët e prokurorisë. Sa i takon rregulloreve, ne kemi miratuar 8 rregullore normative. Ne duhet të pranoj këtu para jush që ne, për shkak të mungesave më të theksuara se sa KLG-ja në mbështetjen administrative në fazën e parë, dhe të kujtoj që KLG-ja trashëgoi Administratën e ish KDD-s, kurse ne në fazën e parë ishim me të vërtet me mbështetje administrative 0, një situatë që vazhdoi deri në korrik të vitit 2019 bashkë me buxhetin, kemi qenë në pozita pritse. Pra në një farë mënyrë kemi pritur që ata t'i prodhojnë disa rregullore dhe ne pastaj t'i marrim edhe t'i përshtasim. Kjo ka qenë vërtet në disa raste për rregulloren për ngritjen e detyrë të prokurorëve. Ne kemi marrë rregulloren e KLG-s, e cila ishte e vlefshme për ne në masën 60-70%, sepse natyrisht kur vjen puna për të vlerësuar performancën e një prokurori, është një punë krejt tjetër nga puna që do të bëje për të vlerësuar performancën e gjyqtarit, sidoqoftë konceptet, procedurat që ata kanë miratuar kanë qenë të vlefshme edhe për ne, po kështu kjo vlen edhe për rregulloren për lëvizjen paralele të prokurorëve dhe për transferimin e prokurorëve. Nga këto 3 akte janë shumë të rëndësishme për administrimin e karrierës së prokurorëve, të cilat ne kemi gjykuar që t'i huazojmë në formë draftesh nga KLG-ja për 2 arsye. Arsyeja e parë është ajo që përmenda, mungesa më e theksuar e burimeve administrative dhe financiare tek ne, dhe arsyeja e dytë, që ndoshta shumë parimore, është nevoja që ne të jemi në konvergjencë, në një linjë me KLG-n sa i takon gjykimeve të kësaj natyre, sepse vërtet në rast se KLG-ja dhe KLP-ja do të shkonin në drejtime të ndryshme sa i takon standardeve të gjerësimit të performancës dhe të përdorimit të rezultateve të performancës në vendimet për karrierën, do të ishte me të vërtet fatale për sistemin e meritokracisë, të cilin kanë për detyrë të krijojnë qoftë KLG-ja, qoftë KLP-ja. Kujtoj që ne kishim edhe 2 rregullore të posaçme, të cilat nuk kanë të bëjnë me punën rutinë të Këshillit, është rregulloria për SPAK-un dhe rregulloria për prokurorin e përgjithshëm.
të cilat morën dhe pjesën ndërmuese të vëmendjes në fazën e parë të punës së Këshillit. Faleminderit. Po faleminderit zoti Ibrahimi, po zonja Hysi. Faleminderit zoti kryetar, shumë faleminderit zotit Ibrahimi për prezantimin konciz dhe shumë faleminderit dhe zonjës Bushka për prezantimin e detajuar të risive, por dhe të çështjeve që kërkojnë një vëmendje të veçantë. Ju zoti Ibrahimi patët fati në krahasim me zonjën Llagami të mësonit nga mënyra ose interesi që do të kishim ne si deputet, dhe kjo ishte një favor. Unë kam lexuar raportin edhe duke pasur parasysh dhe ligjin për organizimin dhe funksionimin e organeve të sistemit të drejtësisë, por duke pasur në konsiderat edhe raportimin që bëri prokurori i përgjithshëm, për institucionin cilin e kemi përgatitur dhe miratuar në komision edhe rezolutën, kam disa pyetje, të cilat do dua t'i shmang përsëritjen me pyetjet që bëri kolegu Xhafaj ose me çështje që u veti adresuar. Çështja parë ka të bëjë pikërisht me nenin 159 i cili përcakton kompetencat e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe në këtë nen theksohet që ju jeni përgjegjës për menaxhimin e përdorimit të teknologjisë, si dhe miratoni udhëzime me karakter jo detyrues. Unë do doja dija diçka më shumë në ç'fazë jeni me menaxhimin e përdorimit të teknologjisë, për më tepër që në strukturën tuaj ju keni edhe një njësi të menaxhimit të teknologjisë. Pyetjen e drejtor për faktin se në seancën dëgjimore me prokurorin e përgjithshëm, nga raportimi i tij, po dhe nga seanca dëgjimore me ministrin e drejtësisë, ka rezultuar që ka probleme në sistemin e menaxhimit të përdorimit të teknologjisë edhe të prodhimit të statistikave që do të mundsonin ju, por bëjnë dhe transparencën e publikut lidhur me efektivitetin e sistemit të drejtësisë. E dyta, cilat janë udhëzimet me karakter jo detyrues që keni nxjerrë për organin e prokurorisë, në cilat fusha, nëse ato kanë të bëjnë me liritë e drejtat e njeriut, kanë të bëjnë me një eficiencë të sistemit të drejtësisë, duke marrë në konsiderat edhe standardet të caktuar nga SEPESH. E treta, jam interesuar pikërisht nga pyetja që bëri zoti Xhafa dhe përgjigjja që dha së fundi për marrëdhëniet midis Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe prokurorit përgjithshëm. Ju jeni për të vlerësuar për procedurën që keni ndjekur, qoftë për ngritjen e spakut dhe për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, ndosë morën kohë, keni bërë në vlerësimin tim zgjedhje shumë të mira, çka ne e kuptuam dhe gjatë raportimit dhe qartësisë së planit strategjik dhe vizionit që ka prokurori i përgjithshëm. Por, duke qenë se isha relatore për prokurorin e përgjithshëm, vlerësoj që ai ka nevojë për mbështetjen shumë të mirë dhe të fortë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, në kuptimin e qartësimit të kompetencave, por dhe për t'i dhënë një mbështetje në shumë nga prokurorit që ka mungesë të prokurorëve dhe përjedhoj ka edhe mos përdorim të instituteve të reja të procedurës penale, të gjykimit të drejt për drejt, hetimit të drejt për drejt, urdhrit penal, marrëveshjes e tjerë. E theksoj këtë sepse SEPESH kërkon pavarësi të prokurorisë, por edhe eficiencë. Pra, jemi ne sot në gjendje të themi që me këtë kosto që paguan buxheti i shtetit për gjithë sistemin e drejtësisë, qytetari merr shërbimin më shpejt, më profesional, që të justifikoj edhe këtë burim financiar, do thoshja jashtëzakonisht madh të dedikuar për organet në përgjithësi dhe për organin e prokurorisë në mënyrë të veçantë. Një çështje tjetër ose pyetje është lidhur me trajnimet e prokurorëve. Nga raporti prokurorit përgjithshëm dhe nga deklarimet në përgjigje të pyetjeve tona, por dhe nga raporti i Ministrisë së Drejtësisë për zbatimin e përparësive të luftës kundër kriminalitetit, rezultojnë që ende ka hezitim të përdorimit të instituteve të reja të miratuara në kuadër të reformës së drejtësisë penale. Janë 4 vjet, nuk është pak, por nuk është dhe shumë, unë e kuptoj shumë mirë. Por të paktën mendoj që prokurorët duhet kenë një qasje të re, t'i njohin, t'i kuptojnë, t'i zbatojnë në mënyrë uniforme këto institute për të pas një drejtësi sa më të shpejtë, më efektive. Cili është fokusi, do të thotë çfarë ju keni bërë në lidhur me
adresimin e gjitha problematikave të rezultuara në të gjitha raportet e organizatave që monitorojnë sistemin e drejtësisë, vendas të ndërkombëtar dhe të shoqërisë civile. Unë do të vlerësoja angazhimin tuaj në dhënien e opinioneve për legjislacionin. Kemi marrë në komision opinione nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Të jem e sinqert, kam pritur më shumë, duke pasur parasysh përbërjen shumë të mirë dhe kapacitetet që ka ky këshill, qoftë të antarëve jo prokuror, po dhe të antarëve prokuror, pasi po të krahasoj me prokurorin e përgjithshme, angazhimi i organit prokurorisë është jashtëzakonisht i mirë. Kemi opinione dhe vlerësime shumë të mira. Por ne kemi nevojë për opinionin tuaj. Dhe në bazë të ligjit të ne 187 të ligjit për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë, ju e keni detyrë për të dhënë opinione jo vetëm për ligjet që lidhen drejt për drejt me organizimin e këshillit dhe organin e prokurorisë, por dhe për ligjet të tjera që kanë të bëjnë me drejtësinë penale. Në këtë kuadër do vlerësoja një angazhim më të madh dhe po e zorroj edhe pyetjet edhe diskutimin se nuk dua të ta bëj këtë. Pyetja tjetër ka të bëjë me marrëdhënien tuaj me Këshillin e Lartë Gjyqësor. Në bazë të ligjit ju keni një bashkëpunim midis Këshillit Lartë Gjyqësor e Këshillit Lartë Prokurorisë dhe merrni pjesë, keni një antar që reciprokisht merr pjesë në mbledhjet e njëri tjetrit. Sikurse keni edhe bashkëpunimin me ministren e drejtësisë. Cili është bashkëpunimi që keni me Këshillin e Lartë Gjyqësor? Dhe do ndalesha në mënyrë të veçantë pyetja e fundit tek vlerësimi dhe kriteret e vlerësimit të prokurorëve. Ligji ka përcaktuar qartë, ligji i statusit të magjistratëve, për vlerësimin e prokurorëve ju përdoren një sër kriteresh, të përcaktuara në mënyrë të detajuar në ligj. Por do doja të dija sa ju mbani në konsiderat në vlerësimin që i bëni prokurorëve, respektimin e lirive dhe të drejtave të njerëzve në proceset penal, të grupe të veçanta, që ne kemi vënë një pikë më vete në draftimin e këtij ligji, dhe sa ju mbani në konsiderat njohjen e instituteve të reja, të ndryshimeve që pësojnë ligjet dhe të zbatimit të tyre. Faleminderit. Faleminderit. Sonja Hysi, ju e thatë edhe vetë që e zauruat edhe pyetjet edhe diskutimit, sepse në fakt, me sa duket diskutime nuk do të kemi, se vajti për te çdo limiti kjo seancë dëgjimore, gjithsesi fjala për zotin Ibrahimi për të dhënë përgjigjet për kolegen Hysi, më pas kush ka pyetje tjera. Faleminderit zonja Hysi. Unë në fakt bashkë me kolegët këtu, nga pyetjet tuaja dhe të zotit Gjafaj, në një farë mënyrë edhe kuptojmë gjëra që në një farë mënyrë apo tjetër në kanë shpëtuar gjatë këtij viti që shkoi. Ka qenë një vit me të vërtet shumë i ngarkuar, Këshilli ka qenë vërtet shumë i përqendruar në ndërtimin e kapaciteteve të veta, dhe në këto kushte kemi qenë paksa deficitar sa i takon ndërveprimit me institucionet e tjera. Ju në pyetjet dhe komentet që bët evidentuat disa arsye të tjera se pse Këshilli duhet koordinojë me prokurorin e përgjithshëm, edhe me shkollën e magistraturës në njëri nga rastet që ju përmendët. Edhe këto janë, si thua, argumenta shtesë mbi ato të zotit Gjafaj për nevojën që ne si Këshill kemi për të eksploruar dhe për të ndërtuar një kuadër marrëdhëniesh me prokurorin e përgjithshëm, një kuadër i cili do të lehtësonte marrëdhëniet tona në të ardhmen për të ushtruar kompetencat respektive. Për shembull, duke referuar pyetjes së parë që ngritet ju në lidhje me përgjegjësitë e Këshillit në lidhje me teknologjinë e informacionit. E vërteta është që pavarësisht atij parashikimi në ligj, mënyra se si kemi vepruar, mënyra se si kemi interpretuar ne dhe se si kemi ndarë këtë kuptim me prokurorin e përgjithshëm është që përgjegjësia për administrimin e teknologjisë së informacionit në sistemin e prokurorisë, një sistem teknologjie shfaqjen kryesore të cilës e ka tek sistemi i menaxhimit të çështjeve, një çështje përmendi edhe zonja Llagami, është përgjegjësia e prokurorit të përgjithshëm, jo e Këshillit të Lartë Prokurorisë. Ne dimë që prokurori i përgjithshëm është fare i pakënaqur me sistemin aktual të menaxhimit të çështjeve, për fat keq pas kaq shumë vitesh investimesh edhe provash pafund, Shqipëria gjendet në situatë ku qoftë sa i takon gjyqësorit, qoftë sa i takon prokurorisë, në thelb mungojnë sistemit e menaxhimit të çështjeve. Kjo është e rëndë, për të mos thënë në një
në një frazë tjetër. Sidoqoftë Këshilli në këtë rrafsh mbetet një aktor dytësor, duke I rezervuar natyrisht mbështetjen e vet prokurorit të përgjithshëm. Për sa na takon ne thjesht të jemi përpjekur që të aplikojmë teknologjinë e informacionit në sistemin e mbajtjes dhe të përdorimit të dhënave personale të prokurorëve. Padyshim që këtu jemi në procesin e aplikimit, e kemi aplikuar tashmë sistemin e teknologjisë së informacionit, pati dhe mbështetjes së misionit Euralius. Sa I përket pyetjes tuaja në lidhje me udhëzimet me karakter jo detyrues nga ana e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, më duhet të them që gjatë vitit të shkuar nuk është aplikuar kjo metodë pune. Besoj që edhe në këtë rast shpjegimi është ai që thash pak më parë, përqendrimi me tepri tek nevojat e brendshme dhe rendja tura vrap pas atyre objektivave madhore që kishte Këshilli pas atyre detyrimeve, cilat janë detyrime për Shqipërinë, vetëm për Këshillin që siç e thash ishin krijimi, themelimi I SPAK dhe I prokurorisë posaçme. Nuk do të desha që në këtë seancë të merra atë vërejtjen që artikulloi zoti Manja pak më herët për një mungesë përqendrimi aty ku do duhet të jetë më e nevojshme. Pra, ne kemi kuptuar që ditën e parë që kemi shumë detyra, por që detyrat mbeten SPAK edhe prokurori I përgjithshëm, edhe kjo ka ardhur pak edhe në kurisë të disa drejtimeve të tjera të punës të Këshillit. Ne kuptojmë fare mirë që prokurori I përgjithshëm vazhdon të mbetet udhëheqësi I sistemit të prokurorisë, por detyra e tij tashmë komplikohet shumë, sepse ai mbetet një udhëheqës moral I sistemit të prokurorisë, mbetet krye administratori I sistemit të prokurorisë, por instrumentet e tij janë pothuajse në raport me prokurorët, kanë fjalën janë pothuajse inekzistente. Në këto kushte, instrumentat sa I takon ndikimit mbi prokurorët janë kryesisht në dorën e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Në këto kushte ne jemi vendosur që të ndërtojmë marrëdhënie funksionale me prokurorin e përgjithshëm në mënyrë që ai të ushtrojë kompetencat e veta dhe ne tonat, duke ia lehtësuar sa më shumë që të jetë e mundur punë njëri tjetrit. Sa I takon opinioneve për rishikimin e licitacionit, është e vërtetë Këshilli nuk ka qenë aq aktiv sa duhet. Kjo nuk është rastësore. Për fat të keq, puna me rishikimin e ligjeve në këto vitet e fundit ka qenë shumë e ngutur në gjykimin tonë. Kemi qenë detyruar të veprojmë për mbushjen e boshllëqeve, të detyruar të veprojmë për plotësimin e rekomandimeve që na vijnë nga partnerët kombëtar, të detyruar për plotësuar boshllëqet e krijuara nga mendimet e gjykatës kushtetuese. Ne mendojmë që Këshilli duhet të marrë kohën e dur për dhënë një gjykim përfundimtar për nevojat për ndryshime, kryesisht në ligjin për statusin dhe më pak në ligjin për sistemin e qeverisjes, organet e qeverisjes, sistemit drejtësisë. Ne, si thua, po I pjekim qëndrimet tona në raport me nevojat për ndryshime në mënyrë që kur të sillen ato tek ju, të jenë të artikuluara siç duhet dhe të reflektojnë gjitha zhvillimet që ne kemi jetuar gjatë këtij një viti e gjysmë. Bashkëpunimi me këtë gjë ka qenë nga njëra anë I lavdërueshëm, nga ana tjetër I mangët. Ne kemi çeduar në aspektin formal të bashkëpunimit me këtë gjë. E vërteta është që ne nuk kemi caktuar një antar të Këshillit që të jetë, si thua, ndjekës nga afër I zhvillimeve në këtë gjë, dhe këtë gjë nuk e ka bërë të njëjtën gjë në raport me ne. Por nga ana tjetër, ne kemi qenë përfitues të produkteve të punës së KLG-s dhe në këtë mënyrë kemi bërë të mundur koherencën e qëndrimeve dhe veprimeve tona në disa drejtime shumë të rëndësishme, kryesisht në drejtimin e administrimit të karrierës së prokurorëve. Gjë të cilën jemi munduar ta bëjmë në ngjashmëri sa më të madhe me KLG-n, sepse siç e thash pak më parë në përgjigje të komenteve mbi pyetjet e zotit Xhafari, do të ishte vërtet një autogol shumë I madh në rast se KLG-ja dhe KLP-ja do të ecin në drejtime të ndryshme në këtë drejtim. Pra në thelb bashkëpunimi është vërtet shumë I mirë, sepse ne ndajmë të njëjtat mendime, të njëjtat opinione dhe të njëjtat veprime shpeshherë, por nga ana formale kemi çeduar në këtë caktimin e një ndërlidhësi formal midis dy këshillave. Sa I takon marrëdhënieve me ministrin e drejtësisë, edhe kjo është një marrëdhënie intensive, ne raportojmë rregullisht për të gjitha ato strategjitë për koordinimin e cilave ministri I drejtësisë është aktori kryesor, kanë fjalën për strategjinë sektoriale
të drejtësisë, për organizma ndërkombëtar ku Shqipëria raporton rregullisht si Greco, Manival, Sepej, kështu me radhë. Përfaqësuesit e Ministrisë së Drejtësisë janë sistematikisht pranishëm në mbledhjet tona plenare dhe në disa raste janë përfshirë dhe në dhënien e opinioneve të mendimeve për aktet që Ministri i Drejtësisë ka zgjedhur të shtyjë për aktet legislative kanë fjalë. Këto janë pak a shumë, nuk e di nëse më shpëtoi ndonjë nga pyetjet tuaja. Po, faleminderit, zoti Ibrahimi. Lidhur me shkollën e magjistraturës, me trajnimin? Lidhur me shkollën e magjistraturës, po është e vërtetë që ne kemi autoritet plot në sa i takon ndikimit mbi kurrikulën e shkollës së magjistraturës. Nga ana tjetër, ne nuk i kemi kontaktin e drejt për drejt me zbatimin e ligjit në terren dhe kjo është një tjetër fushë ku ne do na duhet të eksplorojmë në më të efektin e prokurorit të përgjithshëm, në mënyrë që të vjelim prej tij problemet në praktik, qoftë çështjet e zbatimit të instituteve të reja të kodit penal të procedurës penale, në mënyrë që këto pastaj të përcjellim si nevoja për të marrë parasysh nga kurrikula e shkollës magjistraturës. Zot Ibrahim, po për vlerësimin e prokurorëve, te komponenti profesional dhe respektimi i lirive e drejtave të qytetarëve. Ju e dini që sistemi i vlerësimit prokurorëve është në një mas të madhe i paracaktuar në ligjin për statusin. Ai ligj madje ngjan një rregullore në atë pikë, pavarësisht kësaj ne jemi në zhvillim të mëtejshëm të kërkesave të rregullores përmes rregullores tonë për vlerësimin e prokurorëve, që siç e thash, do të përpiqet të jetë sa më e ngjashme që të jetë mundur me atë të ligjës, pavarësisht se kjo nuk është 100% e mundur. Kjo që ju përmendni, pra që ne në vlerësimin e performancës prokurorëve të mbajmë parasysh se sa dhe si ata në punën e tyre bëjnë të mundur respektimin e të drejtave të njeriut, është një dimension i cili ndershmërisht na ka munguar në këtë fazë të hartimit të aktit në ligjor që unë përmendë, dhe do ta konsideroja këtë që ju thatë si një kujtesë autoritare për këshillin që ne të reflektojmë pra sa është mundur në rregulloren për vlerësimin e prokurorëve, që edhe performanca e tyre karshi respektimit të drejtave të njeriut të gjejë vlerësimin e duhur. Po, faleminderit zoti Ibrahimi. Ka pyetje të tjera nga kolegët? Po, zoti Fino ka pyetje. Faleminderit zoti Ibrahimi, unë kam pyetje teknike siç bën kolegët e mi, por në kuadrin e buxhetit do të bëj 2 sugjerime të vogla. Pavarësisht kërkesës së përsëritur për rritje të tavaneve buxhetore, në raportin tuaj sqarohet se buxheti vjetor i akomoduar është realizuar në masën 59%. Kjo më lind të drejtën të bëj pyetjen se cilat janë arsyet për realizimin në masë më të lartë të tavaneve buxhetore, pasi kur keni ardhur në komisionin tonë keni kërkuar fonde me të drejtë. Dhe pse është realizuar 59%. Nga ana tjetër, nga raportimi del se stafi mbështetës është kompletuar në masën 69%, duke konsideruar si të plotësuar 6 pozicione të cilat janë akomoduar njësinë mbështetëse të komisionerëve në departamentin e shërbimit ligjor, përmes procedurës së komandimit për një periudhë 1 vjeçare, pra 6 prokurorët në pozicionin e këshilltarit, në kushte më lartë sqarojmë se me mbarimin e afatit 1 vjeçar, e keni parasysh të këshilltarëve, kompletimi i stafit do të bjerë, do vejë në 55% normalisht. Prandaj, cila është arsyeja e mosplotësimit të vendeve vakanteve të stafit mbështetës, sepse kjo është një gjë që ju duhet ta kishit bërë me kohë dhe është absurde që të keni një realizim të përqindje kaq të vogël. Faleminderit shumë. Zoti Ibrahimi. Faleminderit zoti Fino, në lidhje me pyetjet tuaja për buxhetin, është e vërtetë që ne jemi të detyruar të veprojmë paksa në terr kur bëjmë projeksionet tona për buxhetin, sepse ende nuk kemi jetuar një vit të plot buxhetor me eksperiencë që do na jepte ai. Sidoqoftë, nuk është e vështirë të konstatosh se tavanet buxhetore janë më pak nga ç'janë nevojat tona. Sa i takon konstatimit tuaj për zbatimin e buxhetit në masën 59%, kjo është e vërtetë, lidhet me 2 faktorë, me faktin që ne vetëm para 1 jave kemi lëvizur në godinat e reja, gjë që do të thotë që gjitha shpenzimet për utilitetet
janë paguar nga prokuroria e përgjithshme, ne kemi qenë mysafir të prokurorisë përgjithshme, nuk kemi paguar as për ujë, as për drita, as për siguri, kjo ka ndikuar në zbatimin e buxhetit, dhe çka është më e rëndësishme, gjithmonë për shkak të faktit që kemi qenë mysafir në zyrat e prokurorit përgjithshëm, nuk kemi qenë në gjendje të rekrutojmë të gjithë personelin, pasi nuk kishim ku ta akomodonim, dhe kjo ka ndikuar në zbatimin e buxhetit, pasi paga nuk janë paguar të gjitha pagat. Ju përgjigja pjesërisht të pyetjes së dytë, ju përgjigju tërësisht asaj, më duhet të sqaroj në lidhje me ata prokurorët që janë komanduar pranë Këshillit, që fillimisht që komanduar për 1 vit, Këshilli e rishikoi qëndrimin e tij në raport me ta, dhe ata do të shërbejnë në Këshill edhe për 3 vite të tjera, kështu që nuk parashikohet një rënje në numrin e punonjësve të Këshillit në vitet që vijojnë për të shkak që ju përmendët. Faleminderit, zoti Ibrahimi. Ka pyetje tjera? Nuk ka diskutime? Nuk ka. Përpara se ta mbyllim edhe këtë seancë dëgjimore me zotin Ibrahimi, si kryetari i Këshillit të lartë të prokurorisë, unë e vlerësoj raportimin e zotit Ibrahimi, por dhe të kolegëve të tjerë të Këshillit të lartë të prokurorisë që janë sot prezent në këtë mbledhje të komisionit, dhe unë dua t'i përmend dhe t'i falenderoj zotin Balla, si së vendës kryetari i Këshillit të lartë të prokurorisë dhe kryetari i Komisionit Vlerësimit Etikës dhe Veprimtarisë Profesionale, zotin Sheshi, si kryetari i Komisionit të Disiplinës, zotin Beci, si kryetari i Komisionit Zhvillimit të Karrierës, por dhe zoti Baza që është në linjë si antar i Këshillit të lartë të prokurorisë. Në fakt, e theksoj që në fillim zoti Ibrahimi që Këshilli i lartë i prokurorisë, ndryshe nga Këshilli i lartë gjyqësor, sipas kushtetutës dhe ligjit ka kompetenca më të reduktuara se sa Këshilli i lartë gjyqësor, pra menaxhon vetëm sistemin e karrierës të prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, por si institucion i ri me vetëm 1 vit jetë, sepse raportimi është raporti i parë që mban zoti Ibrahimi në cilësinë e kryetarit të Këshillit të lartë të prokurorisë në Kuvendin e Shqipërisë. Gjatë kësaj periudhe kohe meriton vlerësim për punën e bërë. Le të themi, ta përmbledhim çfarë ka bërë Këshilli i lartë i prokurorisë në 1 vit punë, dhe cilat kanë qenë pritshmëritë e qytetarëve shqiptar në raport me veprimtarinë e këtij Këshilli. Zgjodhi prokurorin e përgjithshëm me mandat kushtetues. I dha jetë krijimit të prokurorisë posaçme, e cila tashmë është funksionale dhe në pritje për të ngritur Byron Kombëtare të Hetimit si njësi e posaçme hetimore në luftë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që do ta ndihmojë prokurorinë e posaçme në ushtrimin e ndjekjes penale dhe hetimin e këtyre veprave. Emëroj magjistratët e rinj në sistemin e prokurorisë dhe vazhdon punën për vlerësimin e prokurorëve, pra të performancës së prokurorëve në sistem. Ajo çfarë ngelet për Këshillin e lartë të prokurorisë, edhe që del dhe nga raporti, por dhe nga ato çka tha zoti Ibrahimi në këtë seancë dëgjimore, është që tashmë ka ardhur koha që t'i hapet rrugë procesit të zgjedhjes së drejtuesve të rinj të prokurorive me mandat sipas ligjit, për të hequr dorë nga praktika e komandimeve që ne sot kemi në të gjithë sistemin e prokurorisë. Me sa del nga raporti dhe ndjenjën time, pritet miratimi i akteve nën ligjore përkatëse për të hapur edhe ky proces. Këtu vi tek një punë tjetër e mirë që ka bërë Këshilli i lartë i prokurorisë gjatë kësaj kohe, është ai i plotësimit të kuadrit ligjor me aktet nën ligjore përkatëse, edhe pse ka akoma disa akte që janë në procese sipër për tu miratuar. Me të drejtë edhe zoti Ibrahimi theksoi që problem për prokurorinë ngelet sistemi i menaxhimit të çështjeve, një problematike ngritur edhe në raportimin e prokurorit të përgjithshëm, e ngriti dhe Këshilli i lartë gjyqësor këtë problematikë në lidhje me sistemin e menaxhimit të çështjeve në gjykata, e ka ngritur dhe Ministrja e Drejtësisë në raportimin që bërin Komisionin e Ligjeve në lidhje me direktivat e qeverisë
për luftën kundër kriminalitetit për vitin 2019 dhe në vlerësimin tim, por besoj edhe të kolegëve të mi, sistemi i menaxhimit të çështjeve, qoftë në gjykata, qoftë dhe në prokurori, do t'i hapte rrugë krijimit të një sistemi të standardizuar dhe të unifikuar të statistikave mbi gjendjen e kriminalitetit në Republikën e Shqipërisë. E thënë më qartë, ky unifikim i statistikave do të krijonte lehtësitë e duhura edhe për Kuvendin e Shqipërisë për të orientuar sa e si duhet politikat penale në raport me luftën kundër kriminalitetit dhe krimit organizuar në Republikën e Shqipërisë. Unë dua ta inkurajoj Këshillin e Lartë të Prokurorisë që pavarësisht kohës shkurtër, ka ardhur koha tashmë, është një moment më të lirë punë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, që në 169 dhe 170 të ligjit për organet e qeverisë e sistemit drejtësisë, që ka të bëjë me bashkëpunimin me Ministrinë e Drejtësisë, por dhe me Këshillin e Lartë gjyqësor, të dy këshillat do duhet të fillojnë të zbatojnë këto parashikime që kanë këto dy nënet ligjit për organet e qeverisë të sistemit drejtësisë, sepse kur marrin pjesë në mbledhjet respektive antarët e Këshillit të Lartë gjyqësor të Këshillit të Lartë i Prokurorisë apo anasjelltas, edhe bashkëpunimi dhe ndërveprimi është më konkret dhe adresohen si duhet edhe ato shqetësime që të dy qeverit kanë në raport, njëra me sistemin gjyqësor, tjetra me sistemin e prokurorisë. Unë dua ta ftoj relatoren zonjën Bushka, por dhe këshilltaren e shërbimit të monitorimit të Kuvendit që në projekt rezolutën që ne do të përgatisim për të dyja këshillat, pra qoftë për Këshillin e Lartë gjyqësor, por edhe për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, të fokusohemi edhe jo vetëm në ato çka Kuvendi kërkon nga këto dy institucione, por të fokusohemi edhe tek ato problematika që dolën sot edhe nga pyetjet dhe përgjigjet që u dhanë nga zoti Ibrahimi, por dhe nga diskutimet e kolegëve. Unë dua ta garantoj zotin Ibrahimi, si kryetari i Komisionit Ligjeve, edhe në emër të kolegëve dhe të Kuvendit të Shqipërisë, që Kuvendi do të jap gjithë suportin e duhur si në aspektin e strukturës dhe buxhetimit të këtij institucioni, por dhe në drejtim të plotësimit të kuadrit të duhur ligjor për të gjitha ato boshllëqe që hasen në zbatimin e ligjit, që do të vinë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, sigurisht edhe në asistencën e dy partnerëve tanë të rëndësishëm në zbatimin e reformës drejtësi, që është misioni Uralus dhe Obdat. Dhe që duhet të gjejmë pasqyrim edhe në projekt rezolutën që ne do të miratojmë. Unë kam vetëm falënderime për punën e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Do duhet që në koordinim edhe me prokurorin e përgjithshëm zoti Ibrahimi, pas marrimit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, që është data 23/6/2020, të shihet mundësia e thirrjes së mbledhjes së prokurorëve, mbledhjes përgjithshme të prokurorëve për të plotësuar dhe ato vakanca që janë krijuar në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, me qëllim që vendimarrja në këtë këshill të jetë e duhura në raportin e 11 antarëve që ka ky këshill, 6 nga radhët e prokurorisë dhe 5 nga jo prokurorët. Faleminderit për pjesëmarrjen në Komision të Ligjeve zoti Ibrahimi dhe kolegëve tuaj të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, zotit Balla, zotit Sheshi, zotit Beci dhe të zotit Bazaj. Dua të falenderoj edhe relatorët, zotin Shameti për Këshillin e Lartë gjyqësor dhe zonjën Bushka për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, gjithë kolegët e mi të Komisionit Ligjeve për durimin në këtë seancë të gjatë në fakt të mbledhjes Komisionit Ligjeve. Është një seancë dëgjimore që ka zgjatur rreth 3 orë 20 minuta. Dua të falenderoj edhe këshilltaren e Komisionit, të shërbimeve të monitorimit të Kuvendit të Shqipërisë për raportet e hartuara për kolegët e mi të Komisionit, dhe me të njëjtin përkushtim do duhet ta çojmë deri në fund edhe me miratimin e projekt rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë, si për Këshillin e Lartë gjyqësor, ashtu edhe për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, në seancë plenare, ditën kur do të raportojnë zonja Llagami dhe
zoti Ibrahimi. Edhe një herë, faleminderit dhe ditë mbar gjithë. Këtu e mbyllim mbledhjen e Komisionit Ligjeve për ditën e sotme. Mbledhja e radhës dhe rendi ditës do t'ju njoftohet nga Sekretaria e Komisionit Ligjeve.